Përshëndetje zonja dhe zotrin, përshëndetje shikues të televizionit Istogu Channel, mirë se po takohemi këtu në programin e mëngjesit në televizionin e juaj. Në televizionin e qindra mira shqiptarve ku dhe që janë anën banë botës, dritarja informimit të tyre dhe e disponimit, relaksimit dhe mendimit të lirë, qka është më rëndësishmja, gjdo herë në gjdo mëngjes, pa asnjë përtes për ball jush, për me ja hap zemrat, mendjen dhe mendimet e juaja të lira çdo herë kjo pjesë e munguar në televizionet shqiptare në Kosovë. Si gjithmonë, ky program do të jetë i gjatë deri 2 orë, 3 orë, sa doni ju, sepse është në dispozicionin tuaj, por parashihet 2 orë gjysmë e më shumë minuta çdo herë telefonatat na marrin. Me shumë knaqësi e me shumë kujdes që çdo herë ti kemi mendimet e të gjithëve bashkë këtu në studion e televizionit Istogu Channel. Një ditë e bukur sot kjo, një ditë e mirë e 25 nëntorit të këti viti, pra 2023, që sot shumë vendet të Kosovës janë zbardhur nga bora. Mirë po, në Istog nuk është se ka ka shumë borë, përveç në viset malore më të larta që i kemi këtu shumë afër, po dalohet një pjesë e saj. Mirë po, ajo që kemi është një farloj atmosfere që komuna Istogut e kërë zbukuru sheshin, sheshin e ka zbukuru me flamuj, e kemi pamjen me flamuj, jo atë... e kemi pamjen me flamuj, që e kemi nga sheshi, drejt për drejt, edhe do të shohim, hajde të shohim pak videon që i kemi ba, me mëngjes për ndirë të festës e 28 nëntorit, që komuna Istogut është për kujdes, pra me zbukuru sheshin me flamuj kuqezi dhe flamujt e Kosovës. E shohim edhe bjeshken në ditën e sot me cila ka marrë një ngjyrim pak më të bardhë. Mirë po në mesin e gjitha këtyre pamjeve, shohim edhe qenë e ndacak të cilet janë në sheshin e Istogut ku parashihet të jetë një shesh për këmësoret që të relaksohen, të disponohen, mirë po çdo herë duhet të aken friken edhe qenve e ndacak të cilet janë aty. Po, shkojmë tashti me parashikimin e motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Për ditën e sotme, parashihet të mbajë një mot i vranët me tendencë të rishjeve të shiut dhe të borës. Temperaturat minimale si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës parashihen të jenë nga 0 grad Celsius e maksimalet e ditës parashihen të shkojnë deri në 8 grad Celsius. Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka njoftuar se gjatë fundjavës pritet të ketë rreshje bore në vendin tonë. Të shtunën parashihet të mbaj më të kryesisht i vranë dhe me rreshje shiu dhe bore si pas njoftimit. Temperaturat minimale do të lëvizin nga minus 1, 0 grad Celsius, ndërsa maksimale nga 0 deri në 5 grad Celsius. E të dielën, parashihet të mbaj një mot pak më i ftohtë, ku temperatura do të lëvizin ndërmjet minus 3 deri në minus 1 grad Celsius e maksimale deri në 2 grad Celsius. Thuhet zyrtarisht kështu nga parashikimi i motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Do t'jemi me informacione tjera të shumta, cilat ka ndodhur sa i përket aspektit politik, ekonomik, social dhe gjitha ato informacione që janë të pranishme për të gjithë qytetarët. Mirë po nga tani unë do t'i shpallë edhe linja telefonike të hapura drejt për drejt me Viber në plus 33 435 55 657, numrin e telefonit të zakonshëm në cilin inkuadrohen e gjithë ju shikues. Por që nga ky moment, unë do t'ju bëj thirrje edhe të gjithë juve, shikues që jeni përmes platformës Facebook, aty ku programi shkon drejt për drejt në transmitim, aty të shkoni, të pëlqeni programin me like dhe gjithashtu të bëni shpërndarjen e programit që të jemi sa më shumë njerëz në këtë ditë të shtunë, të relaksit për shumë njerëz, edhe fundjavës të cilin e kanë pushim. Mirë po edhe për gjithë juve që jeni të punu, si zakonisht, tashmëve që keni zakon të punu, të nashikuneve, të i dëgju mendimet e qytetarve, të i dëgju të rejat cilat ka ndodhur, të i dëgju opinionin publik se që amendojnë për
të mirat ose të këqijat të cilat po i marrim nga qeverisjet e mira ose të gabuara të shtetit. Por gjithashtu duke krijuar edhe një mendim drejt së ardhmes se si duhet të bëjmë më mirë ose si nuk duhet të bëjmë fare për të mos i përsëritur gabimet e shumëta të cilat janë bërë në shtetin tonë. E dim se jem në vitin 2023, kemi akoma shumë punë për të bërë që shteti ynë të jetë shtet me rritje edhe me një stabilizim ekonomik, social, me një stabilizim sa i përket politikave të jashtme, me një stabilizim me shtetin fqinë, ndonë se nuk do të ketë kur, mirë po të pak të në të arrije ndonjë marveshje cila mund të jetë si garancion nga SBA-ja dhe Evropa që ne do të jemi çdo herë shtet edhe asnjëherë synimet e Serbisë nuk do të përmbushen mbi Kosovën, sepse ne si popull kemi hek boll. Kemi hek sa nuk hek askush tjetër, të na vra, të na përndjek, të na gjithçka të keqe që kanë ditë me bombi popullin shqiptar, mirë po ma e mira ajo është se nuk jemi dorëzuar asnjëherë, se i mbajmë gjuhën, kulturën, traditat tonë shqiptare, e që jetojmë në vendin tonë, në dheun tonë, të trashëguar nga të pare tanë, dhe jo nuk kemi asnjëherë tendencë si popuj tjerë që të zhvillojmë luftra për territor, as për fe, as për asnjë gjë tjetër nuk jemi ne popull që duam destabilizim në vendin tonë. Dhe është zoti që të kemi përfaqësues të mirë diplomatikë dhe jashtë, që këtë virtyt tonin ta shprehin sa më shumë që është e mundshme, dhe që gjithë bota të njoftohet se ne si popull jemi autokton dhe paqdashës e paqruajtës, sikurse janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sikurse është NATO, Europa e gjithë të tjerat. Do shkojmë me informacionet të tjera të cilat ka ndodhur. Bora e parë në Kosovë, po thuhet se i zë të papërgatitura shumë nga komuna. Mirë po është zëvendës ministri i infrastrukturës, Hysen Durmnishi, a i cili ka thënë se të gjitha rrugët të cilat menagjohen nga Ministria e Mjedisit Planifikimit Hapsinor dhe infrastrukturës janë të kalueshme pas rreshjeve të borës. Ai ka shkruar se ekipet janë në teren që nga orët e hershme të mëngjesit. Me 19 kontrata aktive të mirëmbajtjes që i kemi në gjithë territorin e Kosovës që nga orët e hershme të mëngjesit jemi në teren. Aktualisht të gjitha rrugët që mirëmbahen nga ministria janë të kalueshme. Kërkojmë nga të gjithë pjesëmarrësit në komunikacion që të lëvizin me kujdes duke ju përshtatur kushteve të rrugës dhe të mos dalje në rrugë pa pajisje të obligueshme për sezonën e dimrit. E pajisje të obligueshme sigurisht duhet i keni gjithë shoferet, sepse mund t'ju zë të pa përgaditur, edhe kështu duhet gjithmonë të jeni në përgaditje si për me goma dimrore, me zingjiret, edhe me të gjitha pajisje tjera shtesë që duhen dhe janë të domosdoshme kur jemi në këto ditë të ftohta me borë. Do ta marrim Luardin në një telefonat këtu drejt për drejt nga telefoni im. Pastaj do të shkojmë me telefonatat e radhës të cilat i kemi në program gjatë gjithë programit të cilin e kemi. Përshëndetje Luard. Përdita, përshëndetje, mirë me nxesi për qëtë ju dhe qëtë shqiptarët ku të qenë atë e qojnë dhe ku të që janë duke u shëshuruar me televizionin së tokë qanët. Mirë se ju gjej e ju përshëndes të gjithë dhe nga Gjeneva e Bukur edhe nga një vend i mrekullueshëm me miqtë të mirë, biznesmen suksesshëm dhe njerëz që dinë të vlerësojnë dhe njerëz që dinë të krijojnë ura miqësie me njerëz të cilët edhe janë të nivelit të njëjtë. Jam këtu në një restorant familjar që du mi përshëndet, po në Gjenevë ekziston në emri Prizreni. Prizreni që është një restorant, rjeti restorante të avniu të së bashku me familje ti, që punojnë tashë sa vite në rafshin e gastronomisë, po ashtu edhe të sukseshëm në fushën e ndërtimit. Aha. Do më thonë, në mes të Gjeneves nuk po na mungo ka Prizreni i bukur. Bele, unë e kuqova së të të menqesh, me ndoha që jam Kosovë më tonë drejta. Edhe ti sa ishe dje në Arburg, sot në Gjenevë,
tu ka bo kjo Zvicra shumë shumë e vogël po më duket. Po kur i kim misë të mëdhej, çdo gjë është e lehtë dhe është e përballueshme në mënyrën më të mirë të mundshme, sikurse që unë kam krijuar një miqësi të mirë me njerëz të mirë dhe njerëz të cilët çdo herë janë afër meje. Ndoshta nuk janë shumë, po janë shumë të rëndësishëm dhe e përbëjnë sasinë e mjaftueshme që mu edhe konvenon. Pianist prej Gjermanie, me i përshëndet Sadriun, Avniun, e plot njerëz tjerë të fushës e biznesit, Skënderin, e deri tek Avniu i Gjenevës, jam këtu ti pi kafet e para, edhe tu e bogati me mëngjesin, ndoshta të vonë sot, po të pasë parasysh që unë me mëngjesin e kam në ora 2, pas përfundimit programit, sot po e bojmë pas ma herës, zvot nomi. Qka ka treja sot në Gjenevë i stëgë? Në Gjenevë, Luard, me ndova, se të ta përmen emrin ty, Luard, krejtë më doke se krejtë i stëgu identifikuat me emrin tënë. Jo, këj besoj që është tash një rjet pak ma i qonë, se i stogu identifikohet me shumë zonat mira, me Ibrahim Rugoven, Selman... A jo, po se po, nuk e po ata në vlerat tonat cilat i kemi si komune i stogut. Ti po mendon si pasu si tyre, apo? Sigurisht si televizion, pasi që mbohan emrin dhe jeni përfacu si maj mirë dhe maj denjë që mund të ketë një komunë. Po, pa tjetër, sepse jemi në shërbim të vendit tonë, jemi në shërbim të informimit sa trejt, dhe jemi në shërbim të vërtetës për audiencën. Dhe kjo nga ka po të mlej, nga ka po të rëndësishëm, nga ka po të besushëm në gjithë të rafshin komtar dhe ndërkomtar dhe ku do që ka të tëtë shqiptar. Kjo është pjesa më rëndësishme. Gjithë të si Ardita, dua të ju informoj se sot të gjithë shqiptarët që jetojnë në rrethinën e Gjenevës, Gjenevë, në Zvicër, ku do tjetër, e kanë mundësi që ta kalojnë një natë festive për nderët e festës 28 nëntorit që... E keni një pa në regjia të? Po? Po, që do të organizohet sonde me yjet e stradës, pra Asim Gashin, Yll Kakuqin, pashtu do të jemi edhe në moderim, me program të pasur për fëmi, sigurisht që kja është pjesa më rëndësishme që të ruhet edhe tradita, kultura dhe mos asimilimi i fëmive tanë në vendet përëndimore, kja na bën edhe ma krenarë që ne gjindem e një mesin e tyre. Pra mbramja dhe fillon nga ora 19, aty ku edhe ne iftoj më njerë për mes kanalit televizionit Istoku që analizit shqiptarët që të nga bashkohen e këtë fest, e cila do tjetë e rëndësishme që t'i harrojmë, do shta nga shumë halën, nga përditshmëria jonë, të angazhime o që i kemi, ko që atë të nivelit të rënduar ndo njerë, sepse gjdo që tani më është në mënyrë të shpejt duke zhvilluar dhe dinamika jetës në jakë për ndoshta pak mundësi që edhe të lirohem nga i presion dhe nga i stres. Dhe t'i harrojmë ato halet e punës dhe obligime dhe do t'kallojmë të një natë festive që t'i kujtojmë njerëzit e cilët kanë kontribuar për lirinë e shqiptarve, për shlirimin e Kosovës, po ashtu edhe për pjesë të periudhave të vështira që ka kaluar përgjithsisht kombi shqiptar. Pra 28 nëntori, festa kuqezi, që Istoku Channel është një ndër televizionet e para, dhe pothuaj se i vetmi në Kosovë, i cili muaj nëntore ka edhe logon kuqezi, për me ju tregu njerëzve që asë njëherë nuk duhet të humbim djenjen dhe atë që kemi qenë dhe jemi. Vetëm duhet të zhvillojmë dhe duhet të jemi gjithëherë e gjithëherë kemë gullësë që prosperojmë në aspektin kombëtar dhe të jemi të bashkuar. Pra 28 nëntori, pra pavarësimi i Shqipërisë, ditëlindja komandantit legendar Adem Jashari, dalja në skemë për herë të parë ushtrisë lirimtare të Kosovës, që çdo gjë pothuajse nisë në këtë nëntor që ka krijuar historinë e re të Kosovës. Sigurisht që po. Jo më këtë, thuhet se festa e flamurit është ajo festa e cila mbledh shqiptarët rreth idealit dhe rreth gjithasaj që neve na bën të ndihemi krenar që jemi shqiptar. Pra, sonte në Gjenevë, gjithë ju nga rrethina Zvicrës, Gjermanisë, Francës që jeni aty afër, edhe ku do tjetër e keni një mbrëmje të mrekullueshme e cila do t'ju mbledhë si shqiptar, do t'ket arktim, valle dhe çdo gjë tjetër
që ketë edhe ushqim të mirë. Edhe ushqim të mirë. Edhe profesionistët aty, hyrja do të jetë gratis. Edhe një përshëndetje të veçantë kom edhe për zonjën e Avniut në restorant, për Abiben, e cila kur po e shoh këto tupunupu më duket se jam unë të punu me ty, do më thonë një farforme, bizneset jo rastësisht jenë të sukseshme, kur aty bëjnë pjesë pra edhe e tërë familja, që përkushtohen me zëllë të malë që qdo e të dalin të sukseshme në shërbim të klientelet se tyre. Pra që du me përshëndet për aktivitetin e saj, për përkushtimin e saj dhe për gjonat që ta pra kanë ngritur një biznes të gastronomie në nivelin që pothuaj se është numër një në shtetin Zvicera. Mm-hmm. Po, e sa i përket këty në zhvillimeve politike apo ekonomike, sociale që neve na duhen t'i kemë gjdo herë si informacione, që ka tre aluartë, ti apo mundesh me i ledzu ose me kanë të anajeri ti informu më donë se ki shumë angazhime atje ku je? Me qenë se ju e dini Ardita që ne majme dhe portalin e televizionit me lajmet për mes Facebookut që dalin, është i pajisun, pra gjithmonë me informacione, nuk jam më shumë aktiv, sepse para përgatitje, takimet dhe kërkesa e madhe njerëzve që edhe unë të takua me ta ka njerë për më privën nga shputja, po jo në qdo ko, edhe unë e jëmë pëthuaj se i lidhën drejt për drejt me këto informacione dhe me këto aktivitete dhe aktualitete në vend, po më shumë nështa ja kish vlejt ju me në tregu se cilat janë të rejat atje dhe cilat janë gjonat e cilat duhet të diskutohen në këtë ditë të shtunë pra të datës 25 nëntor. Sigurisht. Pra, lajmi që më bëni për shtypje dhe që më maknoj që zemrën Bora ishte. Që a, Bora. Po, unë e du Borën shumë, edhe nështë është aja që i mbëllën ato faqet e zeza që ndodhin pak në Kosovë, nga njera, i mbëllën, i zbarë, dhe. Po i shala zot pak ma shumë edhe njerëzit kryoj një metod të re të mendimit dhe të shfaqes e atyre që edhe ata nga njerë i kanë nivelin jo dhe fort e mirë. Smudi, tjetër, qka ke më folë? Faleminderit shumë Luart për telefonatën, sepse do t'ju lem hapsirën gjitha telefonatave tjera që të lidhen, të kyqen me linja telefonike edhe kështu. Si çdo herë të kemi një emision të begatuar dhe të mrekullueshëm që bashkë dim të zhvillojmë. Po, Ardita, une, du me ju përshëndetë dhe njëherë, ju në studio gjithë miqë tanë të televizionit, audiencën e madhe me kërkesën time, cila është aja që ta bëni pëlqimin me like të videos e programit Mirë Me Ngjesë nga Istoku, që përshko direkt në Facebook, edhe shpërndone programin Knaqnu, diskutoni, me zveti në mënyrën më të mirë e cila duhet gjithmonë të jetë pjesë e asaj që diskutohet për një temë të zakuar, dhe ju uroj edhe një weekend të mirë kudo që jeni. Edhe Avniu ju përshëndet shumë pra pronari i Grill Restaurant Prizreni në Gjeneu të Zvicrës. Faleminderit shumë, përshëndetje edhe për familjen e Avniut atje, për ju edhe sigurisht shihemi me pamje nga atmosfera që do të mbaj sonte në mbrëmjen e organizuar për ndërë të festës të 28 nëntorit. Edhe më si qëtë dhe kur të ushini që kumë shtu pesh dhe kajtë faja t'i ka që kjo restorant. Restorant janë. Po, do të më me ushime kualitative. Më së qëtë dhe kompletet i shala më binë sonte që kom i vesh për mbrëmje, sepse kom marë pak me kilogram ma pak e i kom shtu tash më peshva. E po, kujdes, Luard. Faleminderit shumë. Ju përshëndes, një ditë mbarë të zilve. Gjithashtu edhe për juve. Ishim me Luardin nga Gjeneva, nga qyteti i bukur i cili sonte do të jetë edhe maj bukur me organizimin e mbrëmjes muzikore për ndërë të festës e 28 nëntori që do të mbahet atje. Me yjet e estrades, Ylka Kuqi, këngëtare dhe Asim Gashi, që më të vërtet dy zëra ashtë të bukur do të kombinohen për t'i argëtuar shqiptarët
të cilët do të jenë të mbledhur të bashkuar rreth festës së 28 nëntorit me hyrjen që e kanë falas dhe me të gjitha ato të mira që mund t'i kenë kur i shohin fëmijët që bëhen bashkë, shqiptarët që bëhen bashkë, ka ushqim tradicional, sigurisht do të ketë aty dhe çdo gjë tjetër që valle, këngë shqipe, ato mos i përmendim, sepse ato janë të pranishme në çdo manifestim për festën e 28 nëntorit. E aty do të jenë shumë speciale të gjitha, pra mos hezitoni, shkoni, kënaquni, edhe gjithmonë mos kurseni që të shkoni në mbrëmje që organizohen për 28 nëntorin edhe për festën e flamurit me shqiptarët të bashkuar. Alo, përshëndetje, do t'i them telefonatës tjetër, që tashmë është drejt për drejt nga studio, edhe do të shohim se çfarë do të flasim dhe do të diskutojmë ditën e sotme. Alo? Alo, përshëndetje edhe për juve, zonja Ardita, përshëndetje, Yzer nga Austria. Përshëndetje edhe për juve, Yzer. Si po kaloni sot? Mirë, faleminderit, ne kemi me vranësira, po borë s'kemi. A s'ka borë në Austria? Por që qyteti ku jemi na në Lenz, të Austrisë, ju e alpet ato e kanë, me siguri, dhe mon këto na jemi pak ma rafsh, ju nuk jemi. Po, gjithsesi, vjesht është edhe të ju, ma mërmenja. Po, shja vine e këto i kozë, si dhe mos. Por nëntori do të vjenë, gjithmonë nëntori u konë me festa, e ka dhe simbole, dhe mone kemi sidomos flamurin, kemi ditlindje, kemi gjitha i kemi ato, por nëntori duhet nga bashkoj gjithve, se që nga bashkoj në për festa, nga bashkoj gjithë konë, jetë nga ndaj, nga shpëndaj, se të bashkuëm, jemi sikur ato thupra të në Skënderbeut. Po, më të fortë. Ma të forte jemi një qëllim, jemi unik, e jo të shpërndohet për qomë. Dhe më honë politikat në kanë shpërndohet i kanë bojë 25. Pse po thue? Pse po thomë, pse pe shumë na? Dhe më honë këtu, une po që ditëm na kemi lypat sistemi shumë partijarë, demokracia ka si sujë. Ndërsa sot po dojnë me këthyje sistemi dhe më honë me pru sistemi një partijarë. Qatë thë mone dhe u kryje. Por fatë keqen dy shtete shqiptare që e kemi si Shqipëri, si në Kosovë, kanë instalue asisoj. E dhe Roma se pyët asë kanë, që ka dënë vetë, që ka dënë vendus, po e kemi edhe në kjetonë në Kosovë, njëtën. Dhe mund njëtën avaz, dhe mund nuk pojmujë, nuk pojmurë në ta shembojt e mirë, punë të mira, por fatë keqen ato punë të kësia, se ke po e kere gjithë mund, dhe por zë praptuat, se për pizës praptuat kërë. Kush është fajtor që i ndau shqiptarët, po thuti? Po e qëre shqiptarët... Politika? Politika është, edhe nuk jenë qëllimet e njëta. Neve shqiptarëve në kam bashkue, lufta, ka pasë edhe shumë vlozër shqiptarë nga Shqipëria, që jenë bashkue luftës Kosovës. Dhe më në kam bashkue qëllimi. Liria, pavarësia, në kam bashkue bashkimi trojeve shqiptare. Ju në hi me atë sloganin, në hi kur u fillu lufta në Kosovë, bashkimi trojeve shqiptare. Pas lirimit Kosovës, ju e dini mirë, Kosovë e lindore, Macedonin verjore, patë konflikte, se na, të mund aty e ka unë qëllimi bashkimi trojeve. Por nuk ku arretaja, se nuk lejun ma te për të mund vetëm pavarësia. Kosovës e do të nëmeruj si sytë e polit. Pavarësin e Kosovës, cilët kanë kontribuje nga gjitha viset shqiptarët. Dherën nga Amerika e Australia, e duhet në meruit e jo me zhbëse fjole e vërtet e plezje kur theshin mazërësht me mojtë se me bërë. Dhe na shtetin e fituëm, dhe mund e shpallën pavarësine, i kishim ato, dhe mund sot ka daldollër sa më shtopin e përgjeshëm, do të gjëbëjnë, dhe mund përshumë që i kemi në hogë, unë e dzoni dhe ata shtopi përgjeshëm drejtori politik, ishte ashim, Thoqi, dërse e poshë kryeministrin tonë, ajo vendit folke ne me të grupit gjithve, tha jë vetëm tha si peselimi deputet jam mjefte për e gjithë peselimi që ka marë masat gjukata speciale për jo vizitat e familjarëve të. Në qofë se dënohen ata dënohet Kosova, ne me të ty në dënohet.
Ata nuk kanë shku me poste nga Kosova aty hyzer. Unë e mbaj men, për shambull, kur presidenti atëhershëm tha që dëll me një deklarat publike që tha se nga sot heq dorë nga pozita e presidentit të Kosovës sepse do të dorëzohet në gjykatën speciale, në Hagë. Pra, ata kanë shkuar aty si individ dhe jo si njerëz të cilët janë ose kanë pasur pozitë në Kosovë. Qërë zonja Ardita, na po mujna me thonë qa ditit që ka dërzu mandatin e presidentit, po shkanë si individ. Jo më rrë shtabi, shtabi i përgjithë shumë të mojnë ka qenë vitet 98-99. E ata po akuzohen për qato qatë funksion që ka posa të here. Unë vetëm duhet ja u rikujtoj juve, kur është shkuar Ramush Haradinaj. Ka dhonë dreqe për kryeministit, por Ramush Haradinaj e ka mbrojt presidenti Rugova, e ka mbrojt krye parlamentari Daci, e ka mbrojt edhe ishtë një unë mikut Petersen, mësja ka bërë shemrin. E ka Petersen, e ka përkra, edhe e ka mbrojt, edhe ka garantu për ta. Ju kujtojt mirë vizitat për lirime në mbrojt e liri, ka garantu e si Rugova, si Daci, si Petersen, e gjitha institucionet të Kosovës. Edhe dhe mona atëhere, gjukata në tërkomtore Hagës, nuk është gjukata e Kosovës. Por, është kryeministri Kurti i cili dje doli me një deklaratë se institucionet e Kosovës kanë mundësi të kufizuara që të ndikojnë në gjykatën speciale. Qërë zënjar ditë, foj është jetim, na mujna me lonë foj dhe shka. Në që është e thirët në emën të Kosovës, institucionet e Kosovës, duhet me pas ato dore. Për të mire, jo për të keqë. Në që është e thët gjykatë është e Kosovës. Atër institucionet e Kosovës duhet me lonë dhe përgjësi, duhet me pas komunikimin me ta. Në në kadale që ka po kuj, në qovë së është e jojna, qovë së është e juvja, është e juvja. Atër në qovë së është e jojna, letë organizën edhe të zhbën. Atër në gjukatën ndërkomtarë të Hagës, nuk më shumë me zhbën. Dersa sot gjukatën speciale, qovë së është e Kosovës, mërë Kosova me zhbën. Po mështë jemi na dërzuëm, kemi qua duar përpijet që ka dojnë me bo. Ta është gjukatën së pëmunim me vetës asgjë, dhe mund ka për zërë njëtës për mojë bëmi asgjë që për nga servuat, atër për qëka jemë për shtetë? A jemë për me mbrojt shtetën, a jemë për dërzuë? Këtu është, unë e shamu në kretë, unë shamu për muë, që kur hashime s'kur të komandant Cali, ata për qështet Kosovës e shkuat. Që se ka bojë vepra privatat, në të përgjitit privat. Por, këtu, të na, se gjithë mund të përshamu, vetëm këtu në tre kreve, tre kreve, ju ka daluë vizitat familjarë këtu, nërsa për Jakub Krasniqin ju. Po, kujtojmë pra që janë daluar vizitat dhe thirrje telefonike për kreret e UÇK-s, ish kreret e UÇK-s, të cilet janë në qendrën e paraburgimit në gjykatën speciale të Hagës, dhe që atyre vetëm ju kanë thënë me këqardhje i njoftojmë që vizitat janë anulluar. As familjarët, as miqt nuk kishin pranuar as një sqarim tjetër. Ata që kishin vizitat aranzhuara kishin paguar biletat e hotelit dhe avionit, por në fund vizita e tyre nuk u realizua. Çka mundet me bë kryeministri i Kosovës ose shteti i Kosovës dhe sa mund të ketë ndikim në një gjykatë speciale hyzer? Kur ata madjas nuk kanë pasur koordinim me ta nëse duhet ose një paralajmrim që t'i vjen shtetit të Kosovës që t'i informoj të gjitha ta familjar apo miq që kanë shkuar për t'i bërë vizitat, nuk ka pas as paralajmrim as asgjë tjetër. Po që zonja Ardita tash pritet kjo të rënda filluar. Nësa saj, na e dim që gjykata speciale është organi pavarur dhe nuk duhet t'i jep shpjegim kërkujna. Qërë, zënë ardite, na përthojme që kjo gjukata speciale përthirët gjukate Kosovës, a? Atërë nuk përthëmën e për me ndikue politika atje gjyqësi. Po duhet me ditë gjukata, për gjukata speciale duhet me komë ministria drejtësis me hopë se përshkelit së drejtat njerivë. Djojnë optos personi, është dëmonë a i përkshili drejtave të njerivë. Duhet me lypë spjegime, po këta, kur thujnë minotit të resëm dhe gjali, minotit aty në shtapit për gjithëshëm, letë kallët krejtë, jo mëre, të ata përfaqësojnë Kosovët.
e dashtëm se dashtëm. E mirë e keqe, ata pe përfaqësojnë Kosovën që kështobi që atje që është. A jenë me merita, pa merita, unë s'pjo vlerësoj. Vërdëmon institucionet kanë drejt me lypë. Dersa shamëllë, për thue, neve, kjo u dërzue, atëherën qëfë se, qeveria nuk po thëmë në me ndikua në gjukate këtu, po ka drejt me lypë arsuje pëse i mbohë. Atu, atu si që po shkri, në dëshkrime që pe ledzaj, që kinë se presioni për ju bohë dëshmitarve. Kanë me incizime që kanë bisedu me këta familjarta, po shukë, ku shushku me vizitue, i në kontë incizume. Atër du me dhona e spjegimin për që shkak, po në dërhyn drejtësi se dëshmitarët ju kanë qua fjallë dhe mund që për më mbrojt e këtu. Po atërë për del, gjukata speciale për del, kur thujet dyftësh, Jakupi Shemëll, ka dhe drejta gjitha, apo Calja, apo Nasi Maradina, apo a qetri, dhe mund këta ju. Këtu është ka diçka, e qka ka nuk e di, ta shufu. Ti mendoj se edhe shpilova, për taj ka faje qeveria? Po qëre, qeveria duhet, vesh një, në që ose qeveria duhet me paguat hula, dherë budjeti Kosovës me miliona nështë shkën për këta luftarë tërën me mbrojt. Ka drejt me pyt me vetë, qka ka të ka, pëse? Jo të ashti, ja kemi dërzuet, se aja vesh një, unë që kemi dëgjuet denimin e calit edhe këtina që liru hësni gucatit, me aronë më karë dhe muhe, si shqiptarë, ne e me të kupët, kërë kanë për denujt. Jo mos për dënë në emet popër, për dënë në emet gjukatës. Se popër si ka dënu këta heroj. Mos a bojnë njeve se kërë si ishtë sistemi komunistë kërë i ka dënu e në emet popër. Jo më në emet popër, jo. Dënu për vepër që ka bojnë, jo në emet popër. E na, pëse ta shëpu gjukatës speciale, se kemi bërë na. Po se kemi bërë na, se semi konë, se kemi posë fëqi, se semi konë të zëtë. Se, po të bëjke këtë gjukatë speciale në Kosovë. Kush kësh guzua me arrestue që ta krerët e u që kështë? Unë kujtuhet vetëm një bastisje për gaz vësillës kërë ka bo Recep Selimi dhe policit, pëse po prejkë mua të këtu e të kushë mëne. Ja, fere, na për fatë kështë të unë në nëshmëjmë e të unë në respektojmë. Unë e që dhina këtu Austriak, i vetit sa do letjen, që ba letjen, nuk e lëshët vetit. E na po, na ndërkomtarve, në dy gjojt e sy shtuat, mirë e kje që ka përdojmë. A tonin, tonin se respektujmë. Kjo kemi posë, na kemi posë ma heret. E ke posë presidente rrugove që këtë bota ta ka ndërmu, ta ka respektu. Që ke partim për shtesë, ta ka respektu. As ka marë pjesën vërrit, as zë. A dërsa pe Amerike, jenë orë dhe për gjithë bota, asiso jemi, na jemi zëzë e vetë vetës. Që si pas të e, po i bjenë se partia në pushtet është faktori kryesor i të këqia në Kosovë? Po qëre, sot ishën pushtetet, bon të këqia i e fajtorit. Si ka mundësi, Yzer, një parti opozitare nuk mund të ketë ndikim për pasojat cilat mund t'i kryen pozitaret, qeveritaret? Qëre, zonë ardite, për qëka... Një parti në opozit, si kur se sot, për shambull që janë në opozit të tjerat, nuk kanë ndikim në punët dhe veprime që i kryen pozita. Qërë zonë ardite, na i kemi ndëgjuë në emision e këto, kur kanë të netua me është bë gjukatën speciale. Se vetëm kjo, nuk u ka orë këmendime, ka posë dirigjim, ka posë dikush për intervenim për jorë, që ka onë është bëne. Na në qëfë se, shpeshe kemi thonë, po s'patëm qërë na për e bëtë gjukatën speciale, sepse, deshti me bo këshillit sigurimit. Na në këshillit sigurimit s'kishë mujtë me ndikue. E kishë përdojrë vetë në Rusia, Kina. S'kishë mujtë. Që ose këtë gjukatë speciale pasojnë është e jëta. Me ligjet Kosovës po përnën. Atër që ose përnën me ligjet Kosovës, qeveria, shamull, Ministria e Drejtsis, e ka obdus personin, e ka dhe më këshillit e drejtave të njeriu. Duhet me qëto mekanizma me lutue, me qëve zorë dhe në këshillit sigurimit. E jetë ashtë, na jemi të po, së kur mësëm kollët, ve një mullet kollën tje së gollë. Jo më në mu, që ke pëmë dhemë, së nësë në ljeri jemë në Austri, e jo në stëge në Kosovë, po ata në emën të Kosovës për shkojnë. Që këna, na ma vlift ka Kosovës sëtë, se individi, na du të me mbrojt në emën të Kosovës me mbrojt. Qeveria du të me botë që mësë, së pasë më në primiliru ata, po mu interesu për ata.
Se kur po jap tolla buxhet të Kosovës, po jap për ta, atëherë i është detyruar me lypë edhe llogari. Por që ata qeverisë, gjithmonë lypë peqërisë, se jenë pushtet. Na mujna me lypë edhe për opozites. S'keni bërë çka, atë këta po, këna po, çka këna mujë, çka këna ditë. Të morë sëtë, na duhet me bashkuëm të jemi gjithë, opozit e pozit. Dhe jetë shpërndovë. Qa më vetëm një, ta shë më këthy për fatë keqë, qëre diaspora mërgata gjithë këmë me fesat e nëntorit. Nëntori ashtë vetëm diaspora në Shqipëri, apo është edhe në Kosovë. Në kuptim e këna festurit së tjetë nëntorit. Festa që organizohen, po në Kosovë organizohen pikrish me datën 28 nëntor, sepse e dim që është ditë pushimi atë ditë, është fest kombëtare edhe festohet po në atë ditë. Mje bezën e ardite 28 nuk është shumë largë. Të martën, do të shofëm sa do të valojë flamojt. Shqiptarë, ne për të, por një farë zbukurimi e ka se vit i ri, dhje me 31 dhjetuar, me një janarë. Por sot ka fillua për me bon drecime këtu. Në nëntorë dhe mon peni nëntorë dhe me 30 nëntorë në të me konë të bashkum. Me kretë, por për dhe gjajtë dhe gjuhës para kamerëve këtu, ka njësë shumë pak pregaditje hecë. Prishtina, kërë qytetit Kosovës. Nuk është e litë kësë Prishtina, po është e Kosovës, e qeverisë, atë i kemi institucionet. Doherë u kujtuat, shkëshin e ishi flamurin atë të sheshe, e ishi flamurin e Kosovës, me si flamurin komptarë, ku a flamurin komptarë sëtë? Të vetë të shumë na, larë nuk është njështë të tjenë në të shumë tani, e vlerësojme, flasëm, që ka pëndurë. Por në që ka më je di, në 28 nëntorin, do shta feskë, shtetënore nuk është ditë pushimi. Qeveritë mërë marë, që ka më je di e ka një e këpej. Dhe mërë sa të me shkurë të është ditë pushimi, 28 nëntorin, nuk është. Êshtë kësye dhe edhe 28 nëntorin është ditë pushimi, më duke. Mire, për shëndes, e di si një kuë e kam palarguë. Po. Për të. Aja faktë. Të pak të në kështu më kam thonë fëmitë e mi. Po qëre shkollat mund me dhënë kësë primo. Që keme pas unë e të shumë, na institucionet të shumëm. Mje zonë ardite, duhet të edhëm e hapsirë dhe tjerve. Fajnë dhe shumë për telefonatën, në zërë. Ej, dhe shta me të pytë dhe diçka tjetër. Qëfar mendimi ki për shkollën politikët të LDK-s që ja paska njës orë të para të mësimit atë? Po isha një izet për 15, 12, 13 në zonë saj paska Lumir Abdigjiko. Po mirë për zonë ardite... 20 studentët e parë, që 20 i paska? Unë e përshëndes këtë nisje, se është nisje e mbarë. Nuk është nisje e rrugës, e me gjuë gazdësjel, e me gjuë gurë, e me shohë me fyje. Qka të bëhet mirë për kështë të një piku i djetë? E qka kanë mësua të, a dina, ke marë informacion? Jo, zonë ardite, këta kanë mësua, ta është si pas mendimit kjo, doar sa kica gjelili e si të dheqë, kjo ka me mësu për mas pori me respektu shtetin, me respektu shenjat, me respektu flamurim, me respektu hymnin, me respektu institucionet. Kjo është e mirë, se jemi mësu rrugëve, hajtë të ashtë i morëme me gjuhe, me shthyje, me po këtu. Zdo sen që ka bëhet e mirë, letë bëhet e mirë. Cukur qerveria në nëhije, letë punuhet diçka për Kosovën. Punuhet diçka. Kjo ka fillu mirë ta shumë rezultatet, që ose arrinë suksese dhe ta përshëndetëm. Po nuk ka asë gjithë dëmon që nuk e dëmëton asë kanë. Sa më gojtë të i peshet që të në përmes Facebooku të këtu, për me vëtë të këtu, se lëtë të duhet të këtë. Qa ndodhe? Kam beti hyzire? E qa do në jam, jo të dhe gjuju e. Pa imderi të zërë për telefonatën, të shojmë se me qka kemi të bajmë. Ju përshëndes dhe jure një ditë të mirë të kalonin e Austri. Kërë të në dhe ju? Ishim me Hyzerin, do të shkojmë sigurisht edhe me telefonata tjera, vetëm sa të kemi edhe kyqen normale dhe të regull të cilën do të mundësojmë në lidhje direkte me studion. Ale përshëndetje, telefonata tjetër. Alo, po dëgjohem?
Përshëndetje e ndërruara të vlerë respektuara Ardita për ju e Lordi. Po po ndëgjojmë, po ndëgjojmë, jo po ndëgjojmë. Jeni duke dëgjuar me shkputje, sigurisht është një problem teknik që do ta menjanojmë tani. Në Zbedin Gëlica, mirë se erdhe. Ku jetë të shkubre? Alo? E kemi linjen aty me Nezhmedinin? Apo jo? Po dëgjojmë Nezhmedin? Po, unë po ju dëgjoj, ju apo më dëgjoni Ardita? Po, shumë mirë po dëgjojmë. Hajde do të bashkëbisedojmë sot për temën që e kemi. Përshëndetje Ardita, thash se di sot dëgjoa për gjithë kombëtarët adhëtarët, juve, Lordin, dhe gjithë shqiptarët kudo që janë, në Zbedin Gëlica nga Gjermania, edhe pse dje ishtin dhe kotat për një tregu të antikombëtarë dhe të pas një që këtu nuk ka diskriminuar, ishtë më pak se 327 herë kam provu dje për më kysh Arditën. Ja vdërgojë thirjet, mundim i publiku, për këta që pëthojnë regjia për i klasifikon nuk është e vërtetja. Ardita, për të gjomi? U dash ndërhyrja teknike pak për më dëgjuna dy bashk. Vazhdo të lutem në Zbedin. Ardita, na vjen kesh për gjithë se cilin për juve që mundoni ka shumë për memuar linjen. Jo, gjithë se si vetëm e thash këtyre antikomtarë dhe do njerëve që të përdorin fjallë sërbe, gjuhë sërbe këto që thëjnë përzirë se betonit unë nuk jam o antikomtarë o i paftinë kush dhe që ka shkrujt, po është knasti që në televizionin një stovë që anë kemi asetin komtarë kujtim Lusha, Ciceronin e qështjes komtarës Skënder Morina, kjo në banë më të fort, edhe më të si medium që është historikë që në Ardita. Po, në Zbedin, cila është ajo qështja që të ka impenju ma shumë gjatë kësoj ove, sepse nuk e pas kyqje telefonike dhe si për shikon të këto punët që për levizin? Punët për... Gjetë ka i këtë tema e kemi pas për 7500 euro për këshiltarën e Ministres e Drejtësisë Gërvalla. Shqiponia Dardone e pamposhtura Donika Gërvalla e atakuar pikë spori, e keni deklaratën gjuhën sërbe Bozhidar Spasicin, që është agenti UBS që thotë pengesa kryesore kemi Donika Gërvalën, Vjosa Osmanin dhe Albin Kurtin. Problemi kryesor se si mund të binë shqiptarët tanë në etiketim, kur dhjet 7500 euro ka kushtue vetëm një dagë. 275 euro ka kushtu një vend e klasës politike, e kjo klasë politike, 45.000 euro libri biografik për Hashim Thaçin, 168.000 euro ndarjet Kosovës, dhe shumë gjërat që i kanë bon qeverit e kalume. Kurse sa e përket, Donika Gërvalës e ka sharu në gjuhën Shqipe, po si duket nga e hona, do të shikonit të të vërshkojnë studiet të ashtujtëra nacionale që janë antikomtare, jo gjithë, që do të thënë atë do të dërhiqët Donika Gërvalla. Donika Gërvalla nuk do të dërhiqët. Njëherë o tërhesh zvarë nga antikomtari përbetuar komunisti i kanibali 3% që Isa Mustafa, Donika Gërvalla do të qëndroj edhe për shumë ko në institucionet e Republikës në Kosovës e Ardita. Po dëgjë shumë hetë të thuët për 32 muj e 3 dit e 4 sekunda e 57 qinta që përthojnë që ka boni Donika Gërvalla.
Ju e dini Donika Gërvalla në studio televizive në Shqipëri te Grida Duma që është, sa po t'ju tregoj unë se çfarë aktiviteti kam, me siguri që nesër nuk do t'jem ministri. Kështu që se nuk ka njohje ardhita, pasi që jeni gazetare profesioniste, se nuk ka njohje, duhet ju drejtoj me dullës Abdullah Hotit, Skender Hysenit, që në pranin e ish presidentit Amerikan në nënshkruan marveshja për mos aplikim dhe njohje. Dersa Serbia në atë ko vazhdoj ke fushatën e tyre për s'njohje. Këtu është e sejta, këtu duhet njohet opinionit Kosovës, opinionit dhe të mërgatës shqiptare, dhe këtu është e sejta pëset ju e dini se diplomacia se ka shenjë diplomacia e skandaleve në botën e qytetërume, ne kemi ende ambasadat të Republikës Kosovës të dirigjuar në atë ko ish zëvendësministri dhe ministri jashëm Igori, alias Bezhet Pasoli, që i ka shty njerëz në për ambasada dhe me tira marra menjë se ka njerëz të që kanë rangë kundërshtim me ligjin. Donika Gërvalla i ka pastru, i ka shkarkun nga që profesionalizmi i prezentimit diplomacisë ndërkombëtare nuk kërkon me njerëz. Ju e dini diplomacia ndërkombëtare në durt e kujt ka qenë. E udhëhequr nga refigje Tërnava të cilën nuk mundi të kandidoj. Vajza e despotit në emë Tërnava nuk mundi të kandidoj në zgjedhjet atë. Dhe pse nuk janë sfërisur sheshet, i tham paraforcet në të ishte, të ndrëm nga që antikomtarë, njerës të paftyrë, vehabit, thojnë që është haram mustolism. Edhe këto është esenca që kur tham vehabit dhe ju antikomtarë ju kanë vërsul shtetë dhe institucionet Republikës Kosovës, këto është esenca. Pra ndaj të një ka dërvolla... Sa në nëndi si jem rëzik nga përqarja fetare në Kosovë? Urna? Nga përqarja fetare, sa jemi në rëzik në në Kosovë? Unë mendoj nuk ka përqarja fetare nga që gjuhën e urrejtjes fetare e kanë primë... Atër si mund të ndikoj pra kjo pjesë në stolisjen ose më stolisjen e qytetit? Po, i keni ka shuta... Po, e dim që për këtë pjesë japën të ndarë... Të lutën më dëgjot, i kemi studje ta shqytore nacionale që në fakt feshin orë fetare, e që është orë antikomtare, dhe sot festimi vitit të ri është haram, dhe stolisje e brevet është haram. Këta janë antikomtarë dhe pasyrë që ndërvite pavallarët tanë, presët tanë, do të thotë që kanë në kanë eduku, në shumë të shumit në rinë. Që për të, unë kam qenë në gjëbë, të në zinë, në shumë vendit tjera, e atje të shumët, po t'ja vëdërgoj, vizë do të thunit do t'jeni në një vend tjetër e janë një shtetë musliman që të kërëntohet vitë e rinë. Të thotë, këtu janë ata njerë që bashkësia ndërkontore e bashkësia islame e uhetur nga despoti i dhe zhjeve në internova dhe vitin gjinje në stetur, të i dirizhen njerë. Për fatë, unë ka pasë tri raste kur është ndonë nga jeta, edhe vlovi, edhe vlovi tjetëri, edhe nona shundi. Nuk kanë bëjë të bulohet me flamurin arabë. Nga që asë në gjithë, asë Turqi nuk bulohet, kuptonit. Dhe kundërshtime që i kam pasë atje dhe i kam thonën, nana dhe vlazit e mi janë dhe familjës time, e bashkësia e islame nuk vendosë që që duhet. Obligimet për shërbimet fetare i kemë pagu dhe na e bojmë ceremoninë e varimit. Edhe ne lidhim shqiptarë dhe nuk duhet të vdeshin arabë bashkësia islame heshtë nga vetë fakti edhe lezini, unë e përshëndesa atë hoxin që për momenti nuk pja di emrin, që edhe në ceremonin e varimit vlavet e të ndoj dhe një gjërej gjurën shqipe. Tu duhet jemi, tu duhet ju tregohë me adita. Ka erë përqarja e shqiptarve me zvete. Partit politike dytën me boqë mos. Por, pse ndodhi kjo gjë? Partit politike e kanë luftën për pushtet. Të me hanë opozita e cila e ka hu pushtetin, tash e ka luftën për pushtet në gjitha mënyra që është e mënqën duke shpifur afera, duke
kërkoj falje, thonë dështa duke kujdestaru 24 orë që se shfar gabimi do të bënë nga se Doniga Gërvala shumë mirë ja shfaraj. Unë do t'ja vërgoj vetëm bugjeti i drekave dhe darkave të bënë një krasim në atë po, e më shlasim për batalionin e 72 ministra, zëvënç ministra si ka posë. Kun bot nuk ka posë. Po pse duhet të barazohet kjo qeveri me qeverisjet e kaluara? Nuk duhet barazohet. Pse duhet dhe arte përmendën ato? Problemi betet problem, qofti madh apo i vogël, qofti problem apo shumë, nëse është problem, nuk, është problem. Nuk ka bon, ajo është një projekt e nderuar Ardita, ajo është një projekt që e ka, ajo shumë mirë tha, në kazo.com është incizimi që thotë nuk është shqiptar, nuk e pagun Donika Gërvala, e pagun shteti dhe institucionet e Kosovës, të cilët krahasim, shumë mirë i tha asaj shkroshtë, 58, një dark, i kemi vetëm një hëllumtim, një klikim, të jetë agjara. Një dark ju ka kushtu 750 më shplasim, ku ju kujtohet të i gore në 4 notës me pjata tare që dashin atë li. Keni postimi, do t'ja vëdërgoj, postojani dhe t'a shojnë telefonus dherë në 4 ora, dhe gjersa kjo klasë politike, por bëhet për në mërkëm bja sensibilizimi. Njoja nuk bëhet pa pare, edhe hoxhën minore nuk hy pa pare, Ardita. Jeni bindër, ta kërkojnë poski me mja pagu lekun, nuk e krynë ceremoninë e varrimit. Kështun ke gjendje ke marrë dhe ndërlidha që kjo klasë politike nuk duhet barazohet, po duhet barazohet çështja kombëtare, esenca e çështjes kombëtare, lobimi tyre. Këta kanë bërë për shlobim, dhe Donika Gërvala shumë mirë e shakë. Mjafton vetëm studiet televizive gjermane që i ka drujt, i ka drill Donika Gërvala me të gjitha sensibilizimin e çështjes kombëtare. Donika Gërvala është pikërisht ajo që në sy ju tha ju ma keni vra dasigjit në këshillin e sigurimit babajnë. Dhe këta njerëz, kjo klasë politike, nuk u knasën duke ngrejë zhvarë, dhe dalin shpifin deklarata se gjoja Donika Gërvala s'ka bo azho. Donika Gërvala që 30 vite une e një në Gjermani, une dhe shumë mërgjimtar. Të flesë dishka është e pamarashme e pandërgjeshme, kurse për fyret, bolizime që i bojnë Donikës, që i bojnë që jashtëshujtër jashtëmtar kastrati që e pa të thonë ata të një thonjë si kodë, dhe fyret matë në ndodha që kanë ndodhë edhe në këtë televizion nga të ashtujtër Shqipolsa, që e kanë qujtën pëse e murë Norvegjezë, pëse nuk e murë ata, e fyret e ndryshme, e përvojzën e përqikën, mirë po, ata janë të hynë, ata e kanë lartë e thotë shumë mirë, ata që shynë me profil falso dhe fëtyrën e kanë falso, Ardita dhe e fynë familjen. Unë mendoj që shteti dhe institucionet e Republikës Kosovës janë drejtë e përshëndesë vendimin e kryeministrit Kurti, besojnë dëgjoni tash analista, na prisim me Amerikën, nuk do t'i lejon zgjedhjet e 17 dhjetorit, dhe shumë gjëra tjera, e mos flasim për këtë antikombëtarin dhe antishqiptarin e përbetuar Edvin Krystas Palacës bashku me Baton Stanishigjin, që për mu nuk mund të bëhet bashkimi kombëtar, për fatë kese kemi një opozitë, ka nuk kemi edhe në Shqipëri, që nuk e pa të ashtëshën kur u bostë ulmi terrorist në bëjnë të protestën dhe të ngritë një kom një qëndrim, por i kanë haru edhe ata nga që i ka kopet vinë kështa shpalasë dhe i përdoj si telekomond opozitor. Do tëtë është njërem këto festat në dorit që janë kështu, nënën tjetër e kemi antikomptorin e përbetuar Shqiprim Arriti zbashku me... Sa do doja të bëja një pytje për kryetarën e komunës e Prisheves Shqiprim Arifi, që ka komentuar samitin e diasporës të zhvilluar në Tiran, a i ka theksuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, që ka zgjedhur të mos ishte prezent, dhe kjo si pas ti të regon edhe vlerësimin e Kurti që ka për diasporën shqiptare. Ku do që a i pre kryohet për qarje? Ndërhyrja e Kurtit në zgjedhjen e Lugin na dëmton të gjithë shqiptarve, po thot Shqiprim Arifi. Shqiprim Arifi antikomptori... Sa për destabilizan edhe Luginën Kurti në të mira apo në të kështë? Aje që destabilizan
Luginën jetë ti është si falqë, si primarisi, e lindur këtu, dhe më onë, ka jetuar në Gjermani në Mannheim, ortak i Aleksandr Gjelicit, kërkoni atë në liber zyrtare që është shpedicion e lëvistik, shteti Gjerman me so paro e di të ka sen Aleksandr Gjelicit, ortak i Shqiprimarivit. Shqiprimarivit është njeri të cilën nga parot që kanë bënë gjamin këtu në Ludwig Shafajn, ka morë parot dhe me ata parot ka hopë klinikën gjinekologike në Vronjët bashkëshorë të shtëpi, Shqipër të nga Vronjë ka shku o shkollu në Austri për teolog, dhe për Austri s'ka orë me ndimën e Vuçiçit i vendosur aty, dhe Shqipër këtë me dy votat e deputetve të Evisa Daçiçit që pëtoj nga shkarkimi me 22-6 të Shqipërimarinti. Se... Këtë mundi me... Orna? Po, po, vazhdo. Këtu ka këto është sejta mund vjen shumë kesh pe telefonuzve, e përkrasve, e sponsor të këti emisionit, të nuk e kanë guzini ta qënë antikomtar të përbetuar Shqipërimarinti, nga se Kosova lindore e ka Shqiponjën Dardone, ta shqujtën, do tëtë Shqiponjën Dardone, Hilari Klintore njërë thashtë Arbita Sinani, e stile falë kërëgjimisit Aldin Kurti, ishte në Kongreshin Amerikanë. Tu është esenca dalimi se Serbia është dirigjuar dhe orkestruar nga tri, nga njështë të i po, që primarisi anën tjetër e temi këtë par Aleksandr Antiqin në Maqedoni Ali Ahmetin, dhe mendojnë për destabilizimin e Kosovës, por shtesat, do më honë, forcat e NATO-s pori, janë gjeni për rëzitit e mund të kanosët dhe unë mendoj se kryeministri Albin Kurti mendoj ka punë për të kritikuar Ardita. Nuk jam se dikush do të mendon që do të mbrojnë, jo, mbrojnë deshta i del balë tërbis, kryeministri Albin Kurti, Donika Gërvala, Vjosa Asmoni, do të jenë gjithë mërgata shqiptare, ashtu si shka honë, kujtim Lusha dhe Skender Borina, ne jemi të gatëm edhe në polis, po të jemi të palevesëm, pa mundësit do të vim të ju të reguet. Ani të fyët mërgata shqiptare fyët nga klasa politike, nga që kjo klasë politike votoj ligjin me aleonsën për armërinë e Kosovës, PDK, AK, LDK, listën rotën rezervë, partijë politike, akërë bëgjët pasoli për pamunësim dhe votim të mërgatës shqiptore. Dhe me ndojë kongresi apo konventa si të qujti Lumerab Dijiku, ma të e molin që kur në atë kohë që me orarin e nisit i të rëjari i disës se gjë e kanë metur edhe jashtë salës kongresi, ma të e molin e së të bëdan Miloševiqi që i shpërndajke dhe i mleke nga gjithë Kosova në të bimit madhështore, i tili është Lubomir Avdijiku, Lumir Avdijiku, e ka e me, nëse jeni të folë për kryetarin e ditës demokratike të Kosovës. Disa bashkëpartijak të ti, se unë nuk ja kom vendosë këtë emër, asë unë asë kujtim Lushe, po nga bashkëpartijak në për lokalet e dinat a ku i flasin, dhe na e mormi ata shka i usojnë, kështu që e keni një fotografia këm pas dërgu dhe lartë, lakëllë në Vronjë atë, aksionare 20% që nuk mund me pas gjonat, këto është të zhenta e këtëre partije politike, këta duhet të përgjigjen saj përket asaj, se këta kjo flasë politike ja ka vra armërin e fëmijëve të Kosovës, saj përket arsimit. Jo, do dalim par arsimi, do dalim diku tjetër që lidhet me deklaratën e Shqiprimarifit. Pse, si pas jush, mungoj Kryeministri Kurti në samitin e diasporës që mbajt në Tiran, ku ishte iftuar dhe kishte një thirje edhe Edi Rama për Albin Kurtin, që data e 22 nëntorit të shpallet data e shkronjave alfabetit Shqip. E të vinë kështat, Roma ka përdojt alfabetin. Se mungoj Kurti në samitin e diasporës, ku ishin përfatësues të gjithë shqiptarve në atë samit? Nuk është e vërtet, tash do t'ja dërgoj listën
e njerëzve, diaspora dhe mërgata shqiptare është e pavlefshme. Diaspora dhe mërgata në Shqipëri shihet vetëm si përfitime. Asnjëon do t'ja dërgoj shkrimin e një analistit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që thotë ky kongres ishte fonton dëshira i Edi Ramës për gjoja përdhose. Ky përdhos alfabetin e gjuhës shqipe, ky përdhos çdo gjë që është shqiptare dhe kombëtare së bashku me satelitët e tij Shqiprim Arifin, Aleksandër Antisi, Baton Stanishishin dhe shumë njerëz tjerë. Kongresi ti ka mundësi që të Edvin Kristas Palaco me vendim të kuvendit plenumit e apo si thunë e ka ndalu votimin e diasporës shqiptare në Shqipëri. Si ka mundësi të thirët në diasporën shqiptare që na kolonizoj e mushi me Afgan, e mushi me refugjat tjerë, kurse pjesën tjetër e shpopullon. Ky ka bo ndjeshmëri me koventa dërkomtare ka pranung dhe ka nënshkrujt marveshë që e ndë bashkimi evropian për pranimin e refugjatëve nuk e ka pranu kurse Edvin Kristas Rama në shkëmbim paravës dhe lefut dhe shpopullizimit të popullit shqiptar. Arterës shqiptare për në Shqipëri largimin e tëre dhe prurjen e tëre këto flet se çfarë qëndrime antishqiptare ky po Edvin Kristas Palaco. Atëherë në Zhbedin, nëse keni edhe diçka tjetër? Po, Ardil, më boni përshtypje një portalin e juve, më boni përshtypje një i asqujtëri mjek, që reagon nga për Donika Gërvallën, e aj mjek, vështë që merë një termin, në ordinancën e ty private, zotri ndëruar mjek, nuk shkon edhe ordinancë private mjekut, edhe ti dëmtojsh, ti thënë dërmë polqë, mërgjimtarët e delë se gëja ta firmëshme Donika Gërvallën nuk ke kam shërë. Nuk ke kam shërë nga se me këto deklarata opinioni që nuk e deshë që se pa temërin florem duket, florem vetëm pak ardita se lidhna pak ka qenë informacion? Lorenz dhe një lorë, ka qenë portalin disidenti, aty një pasit të shtëgjës të në, Lorenz dhe një lorë. E tash Lorenz dhe një lorë, për më shmi bon reklam, si quët ordinonsa e ti private, pa ta dërgojnë vetën rezia, mas emisionit, këshërë kushër është Lorenz, a nuk e ka rolin e mjekve, a e është i lidhër me kryetarën e përhershëm të odës ekonomike, ju e dini kush ka qenë, ishë ministri i shëndetësisë Florat, se i dhiju, se është i pavarësueshëm si na jemi për nova në Ministrinë e Shëndetësisë dhe më onë, në odën e mjekve, e ajtë dhe të tregon për licencimin për ordinansën e ti private se nuk i bajnë dherë këtë televizion këmëtar, ti bajnë oftomologa, shka është që e ka qita të në shëndrea e kritikon Donika Gërvallën. Dush mila dur e guen këtë plesht për Donika Gërvallën në hanatin jetë. Falemderit shumë dhe Zhbedin Delica për telefonatën tuaj. Unë ju falemderit juve Ardita për hapësirën, ju përgjoj për punën të fisikë që e bëni, i përshëndes dhe me onë, më duke të një minatorë, i dërdojtë një të fisikë këmë tuaj, një minatorë që dhita minatorë që është me shtatë të orë, bana masonën, pasaj e fatë një rejëgjën, pjetër vetën, qënë telefonisë, bukurijët, lasitin, Ali e Saranda Gashin, Isa Stoshin, sëntarë të në të gjithësirën dhe tërën Berisha në Republikën e Kosovës, dhe gjithë ata që dëllë dhe shmënë të televizion kontakt, jënë kuda e të bashkëdëmi, e shumë atë në të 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 në dhe banë një kërëti. Një kujtojt, i shkërë një kërëtë e në më sharadime, ku një kërëtu e ashtën faqë, pa i ndoj që ma të një frutë e ti, në rrujë që përta shkërën ti, edhe ndove ashtu të ja shkërëj të ti, në sa Mustafa, kërë të ushtëri shëmë ta, kërësos. Une, të ushtëria, dhe me honë, të ta janë pa fa, që të gjithë kërëtë në ndonë, po në atë
Jo, asë kush nuk ka është kundërështi për Kosovës, e janë për vashë në dërësa Brëshinë. Dhe që të që Kosovës, e nga e nga ndonë të bëtërë në Kosovës, në të kështë në zhëtë, ajo është të në shëpëri të parashmë në gjithata speciale vendose, në vendose kërëministre, kërëministre, dhe shtetë i Kosovës, nuk është kompetentë në asfase, pa një deklarat me një atë të në Berlinë e drostisë e më slasë për të ratjera. Ju falem dhere, ta dhe të kërkoj falë për apshirë, po vërtet e kompenzova edhe atë se deshta për Donikën Gërmollën dhe kërëministën e Dikuti. Dhe edhe njëherë, zedet në Sërbe nuk dhe të bëjë, autobus e flonit pronë të pregatit një autobus mi bëjt këto dhe mund të shmerë një dhe këta analistat që janë për studje televizive e ata dhe të bëtojnë në sa. Fajmë dhe shumë për telefonatën të tuë. Mirë të grofë. Tungë tungë kaloshit mirë. Ishë me në Shmedin Gërlicën, pra sot po flasim një përmbledhje të temave që i kemi folur gjatë gjithë javës këtu në program. E dy muaj pas ulmit terrorist në Banjë të Zveçanit, situata në veri po konsiderohet e qetë, mirë po është delikate. Zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për Mitrovicën e Veriut, Veton Elshani, ka thënë se policia është duke punuar në veri të vendit përmes mundësive që ka që të përballojë situatat e tilla sikurse ajo e 24 shtatorit. Situata e qetë, mirë po delikate, jemi duke punuar në veri të vendit përmes mundësive që kemi. Jemi në atë pikë që të përballemi me çfarë do lloj situate nëse ato ndodhin, ka thënë kështu Elshani. Ai ka mirëpritur edhe vendimin e Uleksit për dërgimin e 6 këshilltarëve policor të cilët do të punojnë në 4 stacione të policisë në veri të Kosovës dhe që ka thënë se policia e Kosovës ka bashkëpunim të mirë me Kforin dhe me Euleksin. Alo, përshëndetja. O, përshëndetja, përshëndetja, Ardita, dhe për tyje. Përshëndetja dhe për juve, Shukrejt Këceri, si jeni? Përbaj, për mirë, dhe jam mirë, mirë, mirë. Ferizaj, sot ishë zbarë nga bora. Ferizaj, për bjenë borë, mëla. Po, jo, borë, mëla, pak, pak, në të shyrin dritorë, po, është në jërën. Po, nuk, Dikon se është përgatit në komuna, mi pastru rrugët si duhet me borë? Qështë dhe, që dhe? A është përgatit në komuna e Ferizaj që ti pastruaj rrugët me dëborë për të mirën e qytetarve? A po thu për shtëlishën e flamujve? Jo, po thëmë për borë, në shukri. A borë, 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 kohër e ka, bile, bile, shumë borë ka ra, ej, borë ka qënda. A është e përgadit në komuna e Ferizajit që t'i bëj pastrimin adekuat të rrugëve nga borë? Ishala nuk vjen borë e madhe, a gjima liju nuk pi rigati mi pastru për loqët e për të në rrugës, e për të në rrugisat e për të pastrën borën. Ishala nuk vjen borë e madhe, po hajtë shë zotis, po në ndalash, ja, nuk ka borë të madhe. Qa me pas nevoja si bagat me fështije borën, me pasru rrugëse? O të ju bo Kosova, klima e Kosova, si kur Shqipni, o këna mu bashku me Shqipni, po, e diramen isha Allah hjekin, si ta hjekin e diramen, këna mu bashku me Shqipni, e masa nejtë, anë i bashkimi komtar që shka thonë Albini me Amerikë, ma vonë, hajde dalëve të teva. Hajde, qka do vina folti sot për program? E, këtu rren, e, do t'jem shumë i shkurt, veç më shumë dërpëj, dhe gjo. Veç më se skallo edhe mos përder fjallë fyse edhe mos hedh asnje dyshim të asnje. Nëse ki dyshime për ndo një gjë mund të shkosht të adresosh prokurorisë e Kosovës, jo këtu në televizion. Ja, une kur, ke kënë se kom fyje, veç e kom replikue. Dikush kush unë ka fyje muhe, tet me dzerë ja kom bo, edhe une ja kom këtyje. Repliken, a, këtu me ofendue, konë që ofendoj... Ani, sot nga nuk të kemi thirë, sot ke thirë të vetë edhe më nga të regu edhe më ju përmbajt politikave të programit. Go, me ofendu, kur që ofendoj kërkojnë, veç e kritikoj me fort edhe gjithë ko me kritiku. Shqiprim Arifi po thëtë se kur ti po e destabilizon edhe pjesën e luginës anej. Kusht ka thonë ashtu që kur t'i për destabilizon? Kusht ka thonë? Po, pjesën e luginës në... A, Shqiprim Arifi, o, me fjallë, Shqiprim Arifi nuk bëm e shku atje ku, bëm e shpofolin. Shqiprim Arifi
e Diroma, ta e në bashkëpunëtor të voqishtit, Moris, ka e ka flet. O, oh, bile për Shqiprimin, a i foli në kujtimi, a i në Zhvedini, ma, pa lemër e Shqiprim Marishi. Qërë, e përmene ti parlamentin, pëse e Albini, saj për këtë parlamentit Qitnijes, a ju kujtohet, kur ka fol, kur o quë me fol, në foltore, Vjosë Osmani e Diroma ka ikë, s'ka najtë aty. Qas anti-shqiptar e Albini pëse nuk ka shkue, unë e këm bo pyte, këm bo pyte, krejnë ka thonë, e ka posh një termen, që qërë të arditar. Tash, ndërkomtart, në përgjësi, do më thonë, kryesia, i bojnë ma shumë të komentet me telefon, se kështu, do më thonë, vizit, delegimi, delegacioni. E tash Albini më ndodhë, une që shpo, se më kanë thonë, o ka posh në dërkomtar, ka posh tërme, kë e ka veje diçka, kur mujna me dyshedue vete të jënë të telefonusit, e kryesijes, e kryetarve, edhe i ka thonë me shiguri nesër është e masë e qika qore. E në qatë periudë, në qatë kohë, në qatë termin, a i ka qenë dasht me bishedu Albini me ndoni Amerikë, ndoni Anglimë, ndoni Gjermani, që po dihone, edhe, përshë ta shka shku, që funi ka shku tjetë, ka shku Vjosë, e ka shku e, për ndryshe, e, a ki po njërësit e shpijës ku shkojnë mosafirë, si ku të të ru shpijën vërra dita, këto janë një që një që në arsyëna, Albini, për Albini në dinë veç aj që i flet, është ma Iran, ma gabim se që është Iran. Qërë, ku ke fjalla për të gjikotës në haqje, në po, une kom e përsharitë dhe një që nërë kom e thonë, ata me u denua që kejtë në vjehi e keqe, pra, ata nëse kanë vra shqiptarë ma shlute, nëse kanë vjerë asetet shtetit, bugjetet shtetit, ata du të më vdenu, ne kom qërë më liru, ata shumë ma shpejt, e këtu më vdenu, jo atje, e ta shtërë me gjvohë gjykatën speciale që shta hysterit. Nuk kështë ajo gjykatë ndërkomtare e Kosovës, po gjykatë ndërkomtare, po të shumë e gjykatë Albini, që Albini, funit, bodi ka dalë hakesh, 7 milion aso, ma tepe, i ka dhonë për avokat, hej, me mbrojt ata. E Hashimi dhe ki, ja e vëtëne, kurse vëtëne o kundra u qëkës, vëtëne se veq i marrin e i një inqojnë me njëherë i intervistojnë, o, ma se vëtëne se ke Albini. Albini bodi ka dalë hakesh, i ka pagu 7 milion aso avokat. Po njërë bradita me qëta 7 milion, me pas maru fabrika, shka fabrika ishin marruhe. E ta është qërë, ku që asin për të tagës, a shka janë Bulena me vizitue? Nuk e pranaj Hashimi e Kadri Veseli. Marri, tërë dhe koftë Hashim Thaqit. E ka votue, e përshka me fajsue Albini, dhe ta zhvanë Albinia, për Albini ka thonë dhe ta zhvanë dhe Qakorit. Ata i kanë marë parë, ata i kanë shitë Qakorit, dhe bëllë edhe ta shë Albini me gjvurë. A kini nia, o fabre, që ka në vishin që shka thonë, se ka dhe agudi shka Albini, me bo edhe njëherë mbi këshyë, me kontrolu edhe në mbi këshyë kufet. Që ka në vishin ka thonë, Albini dhe ta dinë se ka marrë fën puna e Qakorit. E rifi ka thonë parët, e në nuk i dina sa, që pare, ja ka shi të ashimit edhe ishët. E da, dhe të flasin që shdojnë, ja ka falë. Që ka fash 7200 hektarë? Toka e shtetit, unë e halas këm një kush që ka dhonë një plovë tokë falë të të shtetë. Valla vesh me pare kanë shi. Qërë aje anë e zogu e qashtu. Pra, e që kjone që kom thonë, edhe petë këmë thonë, gjallë ma gjallë e Hashimit këna mja po e shërën. Qërë, edhe e funit. Fole pak për Donike, po shnerën, eke për tjelë gjithë televizion. Unë jam befasue, unë gjithë ashtë orë rënën të
që ashtu ku marë vesh, ku më vopi që me telefon. Po nuk e dhe të që këtë ato që ka jepen edhe komentohen njën të sakta. Sepse, nëse ka një deklarat për dikën edhe del një kunder deklarat për ato, aty dhije që diqka ka, nuk është se s'ka kur gjo. Ardita, qëre, ti... Dënika Gërvalla ka gjdo fjallë edhe lebim i ati këshiltarit është vlerë për Kosovën. Hey, une, e ka buhet 7500 euro. Një që, për 3 sekunda do të përfundej ku ke fjallë e ati nga Gane Jakupit. Një që, kush e ka po gjem vlerë atë komisionin bugjetorë, e tashja nisja Arjona Shoshi, dange, folje, atë qëfa kritika, qysh e ofendeke Donika Gërvalla. Kër janë nisja Donika Gërvalla, qysh vejtë të kri? Oj, Arjona Shoshi, ta ti e merë mikrofonin, ta veç për genjeshtra, për rana, ta, që pa të emnin, ja, Gani Jakupi, ta nuk paguhet pe Kosovës, Ardita, unë jam të fashuet, nuk paguhet ta, ato 7500 euros nuk e paguhet dhe Kosovë, një e dyta, ajta nuk ka, nuk o këshiltar i Donika Gërvallës, edhe u quë Donika, u quë në tjetë, me më rama, me të ullë, ajo Arjona Shoshi, e, qëre, ta për dhe kërë, pa kënë si kjo, kërë, ka kjo shukri, qysh? Po, po, ani me të venë, me të seri, se dojnë plakat. Dhe më thonë kjo rani shkonë gjithë saj këna thy dhëmë, unë e te a kjetë, o rrën, o rrën, e dulë ma shumë se, edhe nuk e kanë mërë këta shtetë të pëndë këve shpër. Dhe të ishim njerëzit ma të ljumë të ndërët nëse nuk dhe të ishte e vërtit. Po qka më bo se po janë vërtit atë hidhura që s'po muj me i ka përdi? Qisho, në qovë që hongër, ti kjetë të qio me. E, po, kjo është. Dëgjo, në që se hongë e pikja, të pëshio me, e në të pëshi rana, për dhe kështë, hish nuk ish, s'kish dëboj, aty ma të 7500 euro. Unë e vetë me vetë i dhësha, Albini Gjallë, Vjosa Gjallë, me marë, një këshiltarë, një dikush, 7500 euro. Kjo është ran. Unë e përshëndes diasporën edhe kush me qyri për televizion. Falim dhe që Shukrit Koceri dhe natë përshëndesin ty, tuk. Ishi me Shukrit Kocerin do të shkoj me telefonatën tjetër të radhës që e kemi. E sigurisht që po flasim për ngjarë dhe tematikat që i kishim në zhvillim gjatë këtyre ditëve, por dhe një politikane serbe që publikon foto dhe pretendon se u fut në Kosovë ilegalisht për mes malit. Milicia Gjurvqevic ka publikuar një fotografi në platformën X duke pretenduar se është futur brenda teritorit të Republikës e Kosovës për mes malive. Gjurvqevic ka thënë se institucionet e Republikës e Kosovës ja ka ndaluar hyrjen për vite me radhë duke konsideruar si rrezik për rendin kushtetues. Dhe isa pretendon se mbrëmjen e sepremtës është futur për mes malit brenda teritorit të Kosovës, konkretisht në fshatin Reqic. Hajde. Ale përshëndetje. Hajde, voc, hajde, përshëndetje. Edhe për juve, bashkim, ku jemi e bashkim? Mirë, falendet, tema është një të qëllushme. Qëlla ke tema, e dite? Paj, tema dje që kanë pas debate në... Ani, që ka përda mërmenja ty bashkim? Paj, shqeqa. Paj, që ka të folin, veç që ta folin këtë, se ata kanë bo ma mirë se Albin Kurti. A ma mirë kanë qeverisjet e kalume, a kjo Albin Kurti tash? Po qeverisjet e kalume. Kanë qeveris ma mirë? Jo, ma mirë jo, ata kanë këtë në shkrejt. Pse? Ata veç qysh me thonë veç Shkeleshka kanë punua, e kanë punu pa shpinës poplet, e kështo që poplet bëdollë nuk është. Dënaj se din se
kush ka pas këtë faje sene. Po, shka ti bëjsh tash e tutje, duke me pas këtë kujdes qeveria e Albin Kurtit, sa i përket draftit, asesu në komuna sërbe, po flitet që nuk është i mirë krejtë bashk. E qka na qenë ka aj, dokument që së është i mirë krejtë bashk. Po me thonë, për qka jënë botë dhe që ta që të negociata? As për pranënaj, ato të përpashme, apo që ta që të fillimit të negociatave për asociacionin komunave sërbe? Shto që du të me pas kujtes, na në mos përpranu kështë e se. Edhe zjedhet e Serbis, s'do të mbonë Kosovë, se nuk ka drejtë, se shkelet ligji, shkelet kushtetuta Kosovës, dhe ma i hup vlera që Kosovë, kuna ti teket mi bo zjedhet në teritorin amë Kosovës, kja s'ka bo vakinas një shtetë nuk do, shtetin tjetër mi moj zjedhet në shtetin që të me thonë amë. Nuk do dhe që Kosovën të mund do të raste, po s'du të lejot kushesi. Faleminderit shumë bashkim për telefonatën. Kalof shumir, tung tung. Tung edhe ti kalof shumir. Ishim me bashkimin e do të shkojmë me atë se çfarë ka thënë konkretisht Shqiprim Arifi, kryetari i komunës së Preshevës, që ka komentuar samitin e diasporës të zhvilluar në Tiranë. Ai theksoi se kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka zgjedhur të mos ishte prezant dhe kjo sipas tij tregon edhe vlerësimin e Kurtit për diasporën. A e tha se kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka një ndryshim ekstrem në marrëdhëniet e tij me ndërkombëtarët. Kurti ka bërë një ndryshim të qartë dhe ekstrem në drejtim të asociacionit dhe gjithashtu edhe me Serbinë, tha ai në një intervistë. Kryeministri i Kosovës vazhdon të ndërhyjë edhe në luginë të Preshevës dhe po mban peng situatën politike këtu. Unë me liderët në Tiranë e kam shprehur se ndërhyrja Kurtit në zgjedhjet në luginë dëmton të gjithë shqiptarëve. Gjithandaj ku prek Albin Kurti krijohet një përçarje. Nga 2011 hapi adresave në luginë të Preshevës ka qenë një proces i vazhdueshëm. Problemi është shumë dimensional sepse nuk është vetëm çështja e votave, por duhet së paku të ketë një adresë tha ai ndër të tjera. Alo, përshëndetje. Alo, mirëdita, përshëndetje Ardit. Ju përshëndes ju, stafin tuj, zëtnin tuj Luardin, dhe shikusit e dëgjusit që meritojnë të përshëndetën, kujtimi prej Bruxellit të thrasë. Përshëndetja dhe për juve kujtim, uroj që po kaloni mirë, është një program i cili po përmbledh gjithë ngjarjet të cilat janë zhvilluar. E kuptova, u kryqa pakës dhe bërnes, për e kuptova. Këtë deklaratën e fundit të kryetarit të Preshevës Shqiprim Arifi, i cili deklarohet publikisht se Albin Kurti po fut përçarje mes shqiptarve në luginë. Po, e dëgjova, e kam lexu këtë deklaratinë, për mua ajo nuk qënë peshë fare, ajo është i relevante, ajo është i zero e madhe. Ai njeri është çka dush, një shifër jepe dhe shumë zëje me zero, është zero e për të zeros. Ajo është komplet i kazeni zbedini kush është taj, për me i dëgju këta të Preshevës me dvetë se Bujanduk, si që e njohin ma mirë rrethin e ato, të regojnë përgjësi, po flasë për mi 80%, do të thotë është tipik Rahman Marina i fosë e zesë. Dhe me thonë nuk du me morë me të se e një losi vetë vetën. Është Shaib Kamberi aty, është ai ekipi tjetër që i kanë bo bashkë, tash për tash mundohën që kjo ekip që ka caktu qeveria Kosovës dhe apo janë koordinu me zveti, me shku me Kongresin Amerikan, me Senatin Amerikan, me Departamentin, me Evropë, me Këshillët e Evropës. Kjo Shqiprim Arifi është i Ivica Dacicit e i Aleksandr Vucicit dhe pike mbarimit me te. Nuk për mu, a i njeri unë të betohën me ponë rrugë nuk ja zëzë dule. Qasë meriton sepse e di që është anti shqiptar. Në një, në ndë. Por me bo një loj për mbledhje, për mu ma, si i thonë ta, ma dhe me thonë se ma signifikative ka qenë vizita e shefit të NATO-s në Kosovë dhe pastaj që shkojnë Beograd, një rrumbullaksim i përgjithë që me qenë, ka qenë pozitive kjo vizitë, kemi morë një loj garancije, një loj siguresi, një loj sigurie se NATO-ja është, do të forcohet në Kosovë, do të jetë me një numër konstant, me numër dvetë konstant të ushtaragve,
dhe se do të rri këtu deri sot përgatitur, në sa kum kuptu, deri sot sipas edhe shumë deputetëve gjerman e britanik, deri sot përgatitet terreni i tillë që Kosova të hyjë në NATO, sepse NATO-n e kemi brenda. Prandaj në një farë pikpamje, sfera e sigurisë në Kosovë po rritet dhe pse, jemi qartë sepse, nëse merret, dëgjuesit të ta kuptojnë mirë shikuesit, unë si që kom kuptu, nëse merret seriozisht edhe sinqerisht deklarimi i Vučićit që i tha shefit NATO-s se ushtria serbe shkon në territorin e vet ku don e afrohet ku don, atëre në një farë mënyre, ka edhe sinjale nga Rusia që të trazoj balkonin, sepse është hera e parë që edhe po e shkel edhe de facto, edhe de jure, edhe po e shkel marveqen ushtaroket Kumanovs, ku po afruhet, po nëzit, po provokon, po sjell probleme. Prandaj, kjo do me thonë, gjithsesi, se faktori i sigurisë në Kosovë, kur themi sigurisë në përfshi policinë, ushtrinë, gjitha segmentet, AKI në... E duhet jetë shumë i përgatitur, duhet të punoj pandërprej, të hiqet nga koka e shqiptarve, hajtë se nuk kem nevoj na, nuk kem nevoj mu bo gati, e kem NATO në këtu në regull, NATO ja është këtu, është aty në Kosovë, është në regull, i jemi një se falenderus, po në një na vetë duhet të përgatitemi, na vetë duhet përgatitemi. Jo ka qenë diçka ma qënësore sa so për draft statutin, që po lëvizet, që po thuet, halon nuk ka dalë në publik, kryeministri e sharoj shumë një, do të qesë po bashkimi evropian dhe amerikant, kur ta bojnë publik, a i do të sharoj edhe detalet brenda, me opozitën e me gjithë faktorët relevant, por një gjo është do me thonë se enderu ma rëdit. Nga 23 pika që ishte në kundrështim me kushtetutën e Republikës Kosovës, që preke i shtetësia e Kosovës me marveshin e 2013 dhe 2015, ka zbrit, e thash dhja, pa dhja, nuk e dhja, këmë thonë një dit, ka zbrit deri në 2 apo 3 pika ku janë të diskutushme, apo kanë imbiguitet, apo e quin 2 kuptimësi. Këto po mundohen institucionet tona, presidentja, qeveria, ministria jashtme, po mundohen me paktorin ndërkombëtar, zëndësisht me evropian e amerikan, me fillu me i harmonizu, apo besa edhe amerikant me evropian, me i harmonizu deri në atë nivel, ku mos me pas probleme, ku kalohet se unë e kom thonë, e po e thëmë përsëri, edhe këtë që e thëmë jam i bindur. Në qovë se presidentja Republikës, zonja Vjosa Osmani, ja e bizën nga kondi juridik, nga kondi drejtsis, nga sfera juridike, ja e bizën këti loj dokumenti, draft statuti, euroamerikan, që thot nga ona ime është në regull juridikisht, unë e jam i bindur, mase 99% se 100% nuk them kur, po jam i bindur 99% që do të kaloj testin e gjykatës kushtetuese, dhe se nuk do të preket sovraniteti, integriteti, shtetësia dhe funksionaliteti i Republikës Sërbe. Sepse ajo është ekspertë për këtë punë, është shumë e përgatitur, dhe se është fatë se është presidente në atë nivel, është e përgatitur juridikisht dhe nuk kanë ku ta shantazhojnë, ta kapin, ta ngatrojnë dhe të thonë në sheli sytë ka përdije këte. Kjo është fati. Prandaj po them, unë jam optimist i motun gjithherë jam i motun, ne duhet dëmëzdëshmërisht kanë fillu të kuptojnë njerëzit se nuk o ka shkuat mo, por duhet të qëndrohet e të rezistohet. Për shambull, e këmë thonë edhe një ditë, zonja ditë, si o mërmendja ju për shambull ju e të një në Kosovë, atë qytetarve të shumë, të për shtetasve të shumë të Republikës Kosovës, si o mërmendja që duhet, bëna 15 dite, 3 herë ambasadori Gjerman të intervenoj në Republikë të Kosovës, e të sharoj popullit Kosovës hoptas, publikisht, pa mshefci, hec, pa diplomaci, se procesin o ka e pengon opozita,
për kontratat, për çka janë këto marrëveshjet ndërkombëtare. Publikisht po e sulmon opozitën. Si, me anë këtë nivel që një ambasador apo më shumë të mbrojt një Gjermani, apo një Amerika, apo një Angli, nga kush me të mbrojt nga tutë të cilët thonë kemi morë votë, edhe kanë morë votë me siguri, e kjo është shumë e rëndë. Po, apo i bjen kjo një farë lloj kthimi ose marrje hak ndaj kësaj qeverie sa ishte në opozitë aso kohë? Jo, kjo është... Nuk i votante shumicën e atyre që u sillnin në kuvend për të votuar. Edhe bënde fushat forë që të mos votohen. Apo ndoshta nuk e kanë kuptu se jo çdo herë duhet pasur kryenëtsinë e tillë për të mos votuar. E aq më shumë kur përball një deputeti që ndron marrëveshjet ndërkombëtare me miliarda euro investime europiane në Kosovë. Pra, kjo do duhet me sy mbyll me votu, veç a është diçka e mirë për Kosovën. Shikoni, këto në një, nuk e di so është sharua, kuptu mira, është shtjellu, apo është shkru bol, se portalet nuk shkrujnë, këto portalet e kjo Sputniku Rus në Kosovë, që fletë shqip këto mediat, pe jasë dhejnë, me nëj preja shtim shumë vogël, ju i një të veçantë, ju i një të veçantë, për këtë arshyje thrasë ju. Shikoni, është halli se nuk e kanë këta kryenetsin kundër Albinit, është kundër Albinit, se i thonë një fjole prej notit tres, mdek djoli, këta e kanë edhe këto, po e kanë qëllim i tyre, strategji e tyre, skenari tyre, është me dëmtu Republikën e Kosovës deri në zhbomje. Dizgjoni mirë, ta kanë luftë me zbo Republikën e Kosovës. Jo të gjithë deputetet e opozitës, nuk e kanë këtë qëndrim, të gjithë. Por mjafton busola nalt, atje kreju, me i pos 5-6 vetë, dhe se janë të shantazhum, zoj, shumë kesë janë të shantazhum. Janë të kopun nga Vučići, Dačići, nga Sergej Lavrovi, e nga anti-shqiptarët. Janë të kopur në atë mënyrë, qoftë me biznese, qoftë me parot, qoftë në krem, qoftë në ajnin, të në zezat, dhe se sot, në qoftë se Vučići apo Dačići i thret një opozitori dhe i thot, sot, ose Radojčići, shkurt, shqip, i thirë Radojčići sot një opozitorit në Kosovë, s'poja e pëmnin, i thot, ti mrena 24 orëve duhet jesh në 3 televizionin në Kosovë, dhe sot mështë ashtosh Albin Kurtin, sepse ty beson popullin një farmyre se je konë filoni. Ti duhet me dole, me shohë, me sulmu, me kritiku, sa të mundesh. Po, detyrës, jo, po, unë e su në bëj këto, jo, thë të bëndë, se unë e të qesë shka ke boti me muë. Në gjënë janë shantazhum, deri në qilë, këta janë shantazhum, pikën kryesur, e kam thonë dhe po më duhet me përserit. Unë e kam sëqaru, zdisa erë ju edhe zëtë një të. Unë nuk jem në asë një partia, asë nuk me një kur. Kur. Mu më interesën që ta që të në atë nivel karo puna sot që kanë program në altë morin informacionet e bis sërbe, e tubës, e trusis, se ku shoka e mbronë sovranitetin, integritetin e shtetësisë Kosovës, edhe kush është ka e ndollë. Sepse kur të hiqet, kur të likviduhet një njeri, du të në posë arshyje pse. E këtu, thymja e krohit qeveris, largimi i zoni e zoni ka bërvolla, se këta kanë fillu, kur o bosë qeveria kanë fillu me sulmu, me njerë mas të jove zoninkën. Pse, këta që ja kanë vro bobën njën ka e sulmuin. Pikërisht, këta që ja kanë vro bobën Ozhën dhe Kadrizikën. Por qëfar arsye, e din fort mirë kush e kanë dollë në ndomjen e Kosovës. Këta e din fort mirë. Nështë ta populli krejtë, qytetarët krejtë nuk e din. Por mrena atje, këta home short e opozitës ka e din kush e ka dollë në domjen. Dhe ju pengon, pikërisht ju pengon, do një ka bërvolla në këto procese. Dhe se
votimi që u bo, që dash, për këto kontratat ndërkombëtare, u bo nga presioni gjerman. Hoptas, a shqiptare presioni gjerman u bo. Dhe se kontaktet me qeverinë gjermane kanë qenë të pandërprera me zonin Donika Gërvolla. Edhe nga funksioni se është ministre jashtme, edhe ju e dini, edhe krejt Kosova e din, edhe nuk o nevojmë jeshtë e lujtë që nëherë, se asni njeriun Kosova... Asnjë njeriu nuk i beson më shumë Gjermania se zonja Donika Gërvolla. Sepse ka qenë e kyçur në që 30 e kusur vjet në për kanalet politike, diplomatike e mediatike, gjermone për lirin, pavarësin, e shtetsin e Kosovës. Na ka i të dim, sidomos, unë e di, jëmë ndërgjeshëm, e jëmë koshien se një pjesë e qytetarëve të Kosovës brenda nuk e dim, sepse janë të ri, kanë lindë vonë, gjenerate re, nuk e kuptojnë, vetë që e shojnë, u po kjo kartë i Gjermanisë, çka ka lyp, kjo edhe që si parfjollë. Por sidomos mërgjimtarët jëmë ka flasë, që kanë vrapu natë e ditë për çështjet Kosovë që besoni, besoni se ma shumë kemi nejtë na shokë nërveti, miqë, dashamirë të i vrapu se me gratuar në nëse kemi nejtë. A besoni që 90% kohës kemi nejtë ma shumë të i vrapu në në mezveti, ka kemi mund, protestën, demonstratën, greven, dhoni reparat, manifestimin, radion, propagandën, sensibilizimin e qështës Kosovës me eurodeputet, me deputet, me senat, me ka kemi mund të ingojtë, që ato e kemi posë në kuok edhe sëtë në kam bitë, bovaki për shta i kemë foje se në kam bitë kjo punë në kuok, kemi infektu me atë virus, e këtë punë e ka bo Donika Gërvolla ka qenë e jashtë zakonshme, kur theme jashtë zakonshme ju betuem se e di nga burimet e para, të dorës spor, e di që ka bo atë shumë, so që në besoni nuk e kom asë familjes, asë nuk e kom asë gjohë, por meriton përmendore për së gjallin në Republikë Kosovës, por kur gjo tjetër, ves për që ata që ka bo sensibilizimin e qashtjes Kosovës për shtetësi, dhe ka ndiku jashtë zakonisht shumë në kanalet gjermane që të ndalet qëptimi Kosovës e ndomja Kosovës. Për këtë arsye ju pengon këtyne, pra ndaj ta duhet me dënu, duhet me sho, duhet me kritiku, duhet me fy, duhet mu morë me gjona matë kuotat e mo, bile kush, tishtë e dikush i ndershëm, zhjone, tishtë e një njëri i ndershëm, apo një struktur, apo një që janë të ndershëm e dishëm e që i din popullet që janë seriositet, të njëri këto, po po të sulmojnë këta që s'kanë lonë gjonë pa vjedhë mi këto kësaj Kosove. Po të sulmojnë këta që kanë hy, kanë lëbu mundo Kosova. Nuk ka nevoj me thonë të në hoptas, pëse s'mire tema, o qytetarët Kosovës ndërgjërëson në një përshamu, qka me ndoni ju për Vlora Qitokun, për Dhurata Hoxhën, qka me ndoni ju për Vip Goshin, ambasadori në Paris. Për duhet të diskutojmë disa ftyra politike të cilat nuk kanë rol politik më në Kosovë. Si? Ato është dashtë të diskutojnë në kohën kur kanë qenë në pushtet edhe kanë pasur detyrë zyrtare. Çfarë rëndësie ka nëse ne sot diskutojmë për Vlora Qitaku që ishte ambasadore, që ka qenë në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Është rëndësia e jashtëzakonshme sepse është një strukturë, jo dëgjoni zyrt. Si ka kaluar jo ku? Tash të shohim na me këtë. Si ka kaluar? Si ka kaluar? Mirë, mirë. Që janë duke punuar aktualisht, sidomos marrin këshilltar për 7500 euro pagë. Dëgjoni Ardit, mas pori më është sqaruar lutem, më lejo të flas. Mas pori është sqaruar problemin e 7500 euro se është kontratë vjeçore. Në një, edhe në dy, nuk duhet të lejohen të shkojnë hajtë se ka kalu edhe keme harru. Jo, unë e jëmë kunder atyre të gjithve që thonë hajtë se ka kalu edhe pe harrujnë. Jo, nuk harruat ajo që ka lëbu me ndo Kosovën. Ajo duhet të ndëshkohet, duhet të denohet, duhet të penalizohet, të diabolizohet para popullit Kosovës mjërë mediale, me shtyp, me televizion, me shkrime, me postime në gjitha gjutë dhe të thuhet kjo është ajo që ka shku. Në SBA ka lëbu me ndo Kosovën. Ju kujtohet kur Ramush Haradinaj ishte kryeministër i Republikës Kosovës edhe i tha në parlament të Republikës, i tha Zonja Qitoku tha unë e komendu tha që ti e ambasadore e Republikës Kosovës në SBA e jo ambasadore e Hashim Thaçit. Se nuk është Donika Gërvolla ambasadore
e Vjosa Osmanit, asa Albin Kurtit, por është e Republikës Kosovës. Dhe nëse ja bën një dëm rrët çnjohjes Republikës, apo lobimit për çnjohje, apo ndomje, kjo ka përgjegjësi penale dhe duhet të mirët në gjyq për tradhti kombëtare. E na tu i leju këtë, hajtë që s'ka gollë, se ka shku Vlora, hajtë që ka shku ky Goshi, hajtë që Durata Hoxha ka shku, hajtë që Syl Hoxha o Plake o shku i ka bo 10 vjetë në pension. Jo, zoj, këta duhet penalizohen, populli Kosovës duhet të ndërgjecohet ti ndëshkoj ata që i ka bo dëm Republikës Kosovës. Pa dinim, unë e këmë thonë 100 mirë, Kosova nuk ka ditë as dritë të lirisë pa dinimin e tradhtisë. Kjo nuk ka përqarje. Kjo është bashkë rendim i forësave që ndonë. Po ku ishit ju kujtim për shembull në kohën kur bëshin veprat e tilla që nuk e ngrinit zërin? O, pasha zotin që është një... Kur ishit nasi qytetarët e Republikës së Kosovës që para pushtetit Albin Kurtit kur kun nuk e kemi ngrit zonin për gjitha ato që përpër të ndonin si janë bërë? Unë e po flasë për një grupë që jem nërveci që rrim për bezë të zotit, gjdo ordje, që kemi bo në Kosovë, ju kemi thonë njerëzve publikisht, o e kanë qitë Kosovën parë, o ka bohët pazar për mu do mu coftu Kosova, o Sërbska Republikë është që kjo e 2013-ës e 15-ës, na shikojshin njerëzit me, na shikojshin me inotit, dhe shi një visë kini qëtë me kollë ju tjo është. A të qërë si bini... A të qërë si bini... A fërim është me nalë punën, pa o kryë, se kur të kryët mos, ki që ka me bërë? O i zoj, po nuk e... E pëlqeni me like programin e Facebook, gjithë ju qeni në Facebook. Po kujtë. Kemi mendu në atë ku, me orën Prishtinë, një 20 vetë, mërgocë, dhëtë Bruxellit, dhëtë Parisit, dhëtë Londrës, kemi mendu me orën Prishtinë dhe mushtrinë, sheshë në grejvurie, për me sensibilizu popullit, me thonë, o, shkoj me këtë asociacion Kosova, e hangër Kosova, o, në nëshkru dokumenti, mos me shku shtria e Kosovës në verit vendit vetë, kur ju kemi thonë njerëzve në Kosovë, gjënë talë me neve, bëshin hajgari, ju një smutë, thëshin, pe joshtit, ju një smutë, vishë me kolë, me ashti fitilin, ta shpë, dje, hiq ma larë këse dje, masi që kom bisedu me juve, që jem kyqin e mision, më kanë thirë pej Prishtinëse dhe pej Ferizojt njerëzit. Të i thonë për bezë zotit, na ke thonë në ku, me ku, na ke thonë si që shtu ku a bo, nuk ju kemi besu. Nuk ju kemi besu se unë e kom familjarë të mitë mëre, po kom familjarë të mitë mëre që pej atërit, as dorën s'kom qef mjë avdhonë, qef s'kom e një për ta, as me po kesh kur, vish me një mirë, po nuk meritojnë dorën mjë avdhonë. Se edhe thot jemi shkollum, edhe i arsimum, edhe i shkon bishtit Beogradit mas. Qka mund të përfitojmë na nëse që tashti nalemi edhe i kujtojmë edhe i rikujtojmë dëbëmat të cilat i kam bërë pushtetet e kaluara? A firim që pushtetet tashe tutje mos me ra në përbetat e atyre të kaluara? Asociacioni po e pasën edhe këtë qeveri. Nëse është luftu që 10 vite për asociacion, fatkeqësisht edhe në këtë qeveri kemë asociacion. Dëgjoni mirë. A është asociacion i mirë, nuk... asociacion të mirë s'ka. Veç këtë dilem duhet me jek populli për kreje. Asociacion të mirë nuk ka. Pik. Kjo është e qartë, për një gjallë që thatë, jë me ilonë me një fjallë me i harru. Pse po e mësojmë na Kongresin e Berlinit, pse po e mësojmë na Konferencën e Londrës, pse po e mësojmë të Parisit, pse po e mësojmë tradhtitë kombëtare gjatë historisë që e në bo, i mësojmë me mësu fëmijët tonë, gjenerotat që vinë që mos me i përsërit, mo tradhtitë kombëtare në tavolinë, për çfarë arsye, edhe tash na duhet sa jemi gjallë, tash, jemi përjetues kështyre ndodhive, ngjarjeve, na du të mjë thonë fmive tonë, hiq ma larë këse djerë të i bisedu me njerës bërqinë, dhe dhënë, o zëtëni, jemi e kemi qëllimin ti edhe une, për fminë tonë me jetu i lirë në shtetin e vetë, jo mu përgjokë për sëria edhe 7 vjetë, apo 10 vjetë. Tu o holi, e pikër ishtë për qëto, që kjo rjelë, si kur uj që rjelë, si lumi, na ka ardhë, kompiri i nëzet në dorë, apo pesha prej 60 kg në shpinë, në ka orë dhe asociacionit.
A e ju më shumë i qartë, unë e po thëmë kur o bo asociacioni, në 2013-ën ju kemi thonë njerëzve, pjesa ma e më dhe mërgatë që ju kemi thonë Prishtinë, o, është rati i kopdare. 2013-ën ju kemi thonë. Në 2015-ën i kemi thonë parafuk, ta juristat e dinë, mësy me shpjegua petë, qka parafimi. Është lullu thratia. Ju ka vënu për mi... ajo qërshia, vese o kam shefet, jo gjoja se gjukotës e kemi moni letër, është një letër e gjukotës, por ratifiku, kjo mjerimi i popullit shqiptarët, Kosovës, në përgjësi, mjerimi që këtrut kanë bote një pjesë korezion, jënë nërysh këtrut, a ku të është ronë me thonë këto, po e thonë se po e merituim, sepse nështë o doshë në kemë gabu, që edhe na e pranojmë gabimin, pëse s'kemi orë disin vetë në Prishtinë dhe Mushtrinë, shesh, grejvurije, deri sa të në qëshpirë të dikon, edhe me thonë jo se është rastik, jo mund të rëzëcu populli. Edhe na e kemë ki pjesë lojtë, e pranojmë. Po pëse sot nuk pranojët? Vonë për nga bjenë në ka orë, urna? Vonë për nga bjenë nërmenë, kujtim, vonë. Jo përbjes, na që shtash për ju thujmë, qëre? Na qysh tash që so ku ju kemi thonë, bëhoni gati, Serbia përgaditet, ko intens për luft, ko për menajmor teritorin, nuk mundet që i Kosovën me shti në nësundimin e vetë për sëri, ka morë fund, dhe menajmor verion e... Urna? Absolutisht jo, asë një herë nuk do të mund. Nuk ka mundësi mo me marë, se po hynin luft me Kosovën, do të zhduket vetë si shtetë, bojnë në nënë, nuk i diju në shifrat e numrat e sa ka me postë viktimet, por do të zhduket vetë si shtetë, por na duhet jemi më regoti, po me thonë kryeministri shtetit tonë, që ka informacione me Britanik, me Gjermanë, me Amerikan, me Austriak, me Perëndim, me NATO, me thonë presidentja jote, me aty është AKI-ja, aty i kemë strukturat, me thonë, more, na duhet përgaditemi, na Serbia është e rrezikshme, Serbia ka lyp luft, na s'kem ka dëm luft, që të asociacion që na i ka put, na i ka rost, Isa e Hashimi, mirë bëllë, 1600 kila në shpinë, që të asociacion, na duhet me shku dejnat mënyrë, me amortizu, me lodhë, me, që shme thonë, me defaktorizu, so që me thonë qytetari Republikës Kosovës, Serbi mund të jetojnë Republikën e Kosovës, po kursu në për ekstendin e Kosovës. A e patëm kolaj mja u nërë zedjet? A e patëm kolaj, unë jo, përgjësi përëm, a e patëm kolaj mja u nërë referendumin? A e patëm kolaj qëtë tash, konkretisht, se ke puna pëse nuk shvej Albinin, pëse nuk shvej kryeministrin në Tiranë? Na unë thashtë atë ditë, në Tiranë ka qenë Kosova përfasume nga presidentja se përfasume se unitetit popullit Republikës Kosovës në një. Ka përfasu shkëllqyshën popullin e Kosovës. Kryeministri a dit ka pos gjithë ditën e gotë, ka pos takime intenzive të nxjeshura edhe me presion të jashtëzakonshëm punë e zgjedhjeve që i ka Serbia në 17-ën për me bo zgjedhjet në Kosovë. Qysh me bo me i leju, diqysh me ja u leju zgjedhjet. Nuk ka thonë shkëllqyshën. Ata mund të morin pjesën zgjedhje, mund shkujnë votojnë Serbi. Mund të votojnë edhe në teritorin e Kosovës me marveshje ndërshtetërore, marveshja e nënshkru me Kosovë-Serbi për mes ose bëjes apo faktorit ndërkoptarë. Do me thonë, dy shtetet i bojmë marveshjet edhe i lejojmë. Ta to, nuk pojdojnë, se nëse bëjmë një marveshje të til, atëhere i bjen që Serbia e një shtetin e Kosovës. Po në regull të pa, ani, po që shkujtove, shka ka pos me bo Albini, a me thonë për një une pro Serbi në shtetemin. Qa ka pos me bo, kjo shumira vetë pëtë, edhe me marveshjen, zoj, edhe me marveshjen e uhrit. Vetëm po e tregoj se, nëse arrin të një marveshje e tilë që nuk e pranon asë si Serbia, atëhere i bje që Serbia e një Kosovën, por Serbia nuk e do një marveshje të tilë. Mirë, po në regull të ajo dhe për qëta o ka thë tu nuk e nënshkru i marveshjen. Po pra. A o ka thë të busisi, më dhe më duhera me nënshkru, e di që kam pret në aeroport, në aeroport Beogradit, a je din që ka e pret me nënshkru që dokumentin e uhrit Bruxellit. O është njoja de facto dhe facto dhe jurër. O njoj, sepse automatikisht me hyrën fusit kësaj marveshje, drejt për drejt ngritet flamuri Republikës Kosovës në qeverinë e Serbisë, brana në zyre, dhe ku i ka në atje, për fasisë Kosovës, mërtrojtën zyrtare të ambasadës, apo trupit diplomatik, apo edhe është e regjistrume në konventën ndërkomtare si këta e qujnë korë diplomatik.
E din Serbia çka e gjon. A për shto ka thot, ama një obre, unë e pranoj se të më këthime në shkru dokumentin e ashtimit e isë. Letë ma bëndë të tishma një Albinin, që 2-3 herë më ro ka thot, a e një ka e të gjonin televizione, se unë e marrë vesh ka pak sërbesht. I bëndë thire për endimit, hishe një Albin Kurtin se me tës biseduet. Pa. Po me kënë mi thonë, me kënë do mi biseduti. Apo të më orti mi zjedh me kokoll vetë. E du e isen, e du ashimin, e du ramushin, e du kadrushin, bajrushin, burdushin, kërë e dëndin. Jo, na keme vendus, na shqiptarët e Kosovës keme vendus me konë kome bo mua betë. E vërdet. Farindej shumë kujtim lusha e për telefonatët tuaj. Une më fani, zotë pak të prova, por une po thëmë që për në thëni jo për duhet me kuhe, me quhe, me fjale, me ngritë zonin me kuhe, na që qysh tash më e bojmë gati. Që sa vjetë, që 3 vjetë këmë thonë, që 3 vjetë ju këmë thonë, duhet më ngritë në 5% me dhonë mërgata shqiptare pa nalë për ushtritë të sotë. Për zërin e eshtër të qytetarëve të Kosovës është formu kë medium që çdo herë, po kërkon përkraje, sepse një medium i cili nuk përkrahet nga partit politike, ja jep juve që drejtën me folë që ka doni ju drejt për drejt. Na ju falenderojmë, unë personalisht ju falenderojmë, ju përgëzoj. Nuk ishte një përkrahje nga dikush tjetër, nuk ishit pas mundësi me folë ovalojnë 3 fjallë, ose me folë si kur tjerat broshkula, qka hongre, qka pive, ku shkove, ku nejte, qka pinkofe, edhe që duaj analfabetizmi që fatkecisht është u instalu për mes mediumeve në Kosovë. Une zonja Ardit. Unë i di programet arktuse si janë, edhe në programet arktuse duhet të ndërlidhet një vlerë, një kulturë, një mesaj që mund të përqohet të populata, por jo më dhe qka të vjengoj ty me folë. Unë si që rëndëm dobë në për programe televizive të televizioneve tjera. Analfabete. Unë ju kuptoj, ju mirë kuptoj, ju më bështes, ju përkroj dhe e di. Aty nuk e përdor gjuhën standarde shqipe, aty mërë nuk është programaj. Ashtu është, është plëtsisht keni të rejtë. Dhe të mundohem sa ma shumë të jepim fjallë shqipe, po ju moderatori më thonë, okej. Po, ashtu është, plëtsisht keni drejt, plëtsisht ju mbështes. Une për këta ju mbështes, që une për veti po flasë, ju kam thonë zdisa herë. Une nuk i drejtohëm kujtimit, se kujtimit që drejtohet me polvet me veti. Une kom me shprejni me një timin, me komuniku me disa qytetarë që na dëgjojnë, nuk kam tendencë ndaj as kujt, absolutisht, nuk jam kunder as një partije politike se ka njërzmien në të gjitha partit, po jam të të ndele njërzit që hiqet ajo doza e opiumit në kukë, pastrojnë edhe të kthejen, sepse në qovë se dumë Republikë të Kosovë që është duhet, dumë pa tjetër me mbrojt qatë verit të Kosovës, në një, nuk ka kthejmë këtu, dhe e dyta, se dikush të kufit kanë mund ndryshu, kjo është e pa e vitushme, kufit në Balkan kanë me ndryshu s'ko ku shkën, po jo që është donë, kur donë edhe si donë Serbia edhe Rusia, jo ashtu, kufit do të ndryshohen, është imperativ, është e domosdoshme. Shqipnia e Zotit ka me shku në vend, ka mu regullu, po ta shte a shkujnë 7 vjeta, 10, 15, në nuk e di. Por një gjo e di që jo kur do në Putini, Lavrovi e Vucici me argat të vetë në Prishtinë. Hajde se pe morin këto, Zoj, kjo shumë e rëndë. Ju kërkoj folje se u zota shumë eron është me qitë kufit e Kosovës në pazarë. Oshtë aqeron, oshtë kapitan, oshtë rati e të mërshme, oshtë anti-shqiptore, oshtë anti-komptore, për besë zotit do të me këtu i denimin me vdekje. Më besoni me posë fërës e këtaj i denimin me vdekje për dy kategorit njerëzve, për pedofilet edhe për qëta që e shesin venin. Për së dyja në vend, për në për dhe ditën e mirë. Ju për shëndes shumë me respekt. Falinderit shumë gjithashtu. Tëmë kalëm shmirë. Ishim me kujtim Lusha nga Brukseli. Do të marim telefonatën tjetër të radhës pa humbur kohë për t'ju bërë thirje të gjithë juve që jeni në Facebook, ta pëlqeni me like programin që përshkon drejt për drejt.
Jeni diku në afër 500 vet në Facebook, i du 500 e ma shumë like ati kemi në Facebook. Përderisa kyqeni, knaqeni me programin, me shikuesit, me mendimet e lira, me mendimet cilat shumë kujti hymë punë, shumë kujti duke ndoshta që nuk janë të arsyshme, mirë po, përderisa janë pjesë të programit dhe keni të drejtën gjithë së cili, atëhere edhe unë ju kërkoj nga një like të jepni aty në Facebook të vende, e gjithë sëse edhe të shpërndani programin. Alo, përshëndetje, veç kështu bashkohemi shqiptartë. Kujt i them përshëndetje? Përshëndetje, Pagani. Pagani si jeni, a si, jeni mirë? Shumë mirë, ju? Mirë, faleminderit. Apo ka përqarje të shqiptarve mes vete dhe cilit janë faktore që po kontribuojnë në përqarje në shqiptarve ndër vite? Po, përqarje ka dhe do të ketë, po, nëse i referuari në njerëzve, është një fjallë këtu, për shama përdore, të qikoja një rilë dhe veprimet jo fjallë. Tash një të regoj që ka problemi. Nëse i referoni për shama fjallëve, Ramush 200 hektashe, au, qa kore, au, i gjujke hartat, u gjërset, ke pështemam, ke, që ka zbori, edhe shkaj u bu bashkë, qashtu edhe ledeka. Problemi i Albin Kurtit nuk është ledekeja, as pedekeja, as oakeja. Se këtu e të shumë këto parti, veç ka morë fund, do veç ka pëtëllimin e kanë. Po problemi i kësaj qeveris, Albin Kurtit, ka me konë Vjos Asmoni. Pse më? Ta shu të rëkoj pse. Pse, Vjos Asmoni është veprimet e saj të reguin kush është, nuk të reguin fjarët e saj. Vjos Asmoni, presidenti, atë i ke, unë jam e dedeke se kom dinde, bla, veprimet e saj dure ndryshe, e formoj di sa gudza edhe ndryshoj kohen. Do më thonë, nëse i referoni njerëzve veprimet që kohem ni, këto ju më një me di kush jenë ata njerëz, kush kryen përqarje, e jo fjallë, që fjallë manipulojnë, rajnë, mashtrojnë, mos ju besoni njerëzve në fjallë. Po ajo nuk e kalua ma me ide të sajtë në LDK? Po s'ko dire, veprimet e sajtë të regojnë kush është. Qka të regojnë veprimet e sajtë? Ajo, ka me kom problem. Që është një ndër deputetet ma të votuaja në historinë e kuvendit të Ligës. Po ajo, qështë dhe Ramushi, i gjyke qakurë, a ne edhe deshtaj, veprimet e tina dërë ndryshe, dërsa fjallë ndryshe. Po qka bërë presidentja që dalë ndryshe? Po ka me dojnë ndryshe, ka me kom problem, mas 3 vjetë, ka me kom problem e qeverisë, edhe e Albin Kurti e vetë në ndryshe. Pse feminizmin e kemi mashkullor, nuk e kemi femëror, ku i ta konveni. Kjo problemi shëshërisë tonë. Gjdo deputete që është në parlament Kosovës, nuk e ka, do më thonë, venin ku i ta konë si femën, bisedën, veprimet e saj, po përdor mashkullor, mashkullorizmin, nëse e kuptoni. Kjo problem shëshërë dhe krejt për është shumë e thellë psikologjike, na mundon jo për thjeshtë dy fjalë i kuptohet. E po tash, haqë se e bërë një vesh mas tri vjetë, kur të përdozëm. Kale o shqit mirë, ju rëj ditit mirë, të këndet për apsirë. Ajde pagan, lje se fellje i poshtë një zëtë. I, ty bënë më të vetë edhe njerë qa folli, nuk din qa ke folli. Pagoni mo. Ej, i përshëndesim gjithë mërgjimtare tonë në mërgatën, në pasunin tonë komtare që e kemi. Mërgatën matë mirë e kemë na shqiptartë, na kosovartë, nga Kosova. Shkoj me linje tjetër, a jeni të pajtimit? Krejt jënë të mirë, krejt jënë të mirë. Me krejtë mira të mëndshme. Qa kishim ujtë me bo nga pa ta, bashkur gjohiq. A i koflarë këtis nga kish hongër. Alo, përshëndetje. E kem një regji simpatike sot. Alo, po dë gjohën? Po, po dë gjohën. Përshëndetje, Ardita, am dhe në telefon. Përshëndetje, am dhe edhe për ty. Përshëndetje, për televizion në juj. Falim dhe e që.
me fol pas kujtim Lushaj që është në vërtet vështirë me zeti qka tre me tregube. Sa do që u pregadita pak e menoha të thëmë, i tha i ndëru me kujtimi. Në përshëndes kujtimi, përshëndes zhe telefon në gusit. Për në mënyrën tonë nuk i ka thonë, kështu që dojmë i dëgju për mes mënyrës tonë. Unë e ndërume të dalë, me dalë pak të Shqiprim Arifi. Unë e nuk po e qëri më Shqiprim që të sa të kalot, me sigurit kanë kuptu në zë prajmë shumë i shumë i mirë për mi në ruenat, dhe në ruenat dhe janë dhe shumë dhe të dikë. Unë e pare që ujë. Po dhe gjuhët amdiu. Nëse më dhe gjanë amdiu. Unë e kumbi vetë. Kemi pënges me Amdiu, në shkojme një në linjë tjetër, ose Amdiu nëse më dëgjojmë për mes e kërë, atër provoj edhe njerë të amarës linjën. Përshëndetje, mirë dita, zonja Ardita, Adem, nga Gjermania. Përshëndetje, Adem, si e? Mirë, fanderit, mirë, të punu, që të pauzët. Qeqë të... Mirë shumë. Adem, cilë është mendimi juaj rrëth tyre në gjareve të cilat i kishim në vendin tonë? Po, mendo për përqarje. Po, për përqarjen që po e fletë Shqipëri Marifi nga komuna e Prishevës, që është edhe kryetari komunës e Prishevës. Qërë e zonja Ardit, përqarja i kumbi që ja ka bon, aj nuk ja hek jasë një pik, jasë një presje, ati i zotëni që ja ka thonë, është me emën, bi emën, aj është Albin Kurte dhe levizjeve të vendosje. Aj që ka bo përqarja në popull, aj që ka bo përqarja në kombë, sa ti nuk di me imaginu. E di veç une për kërcënime dyne. Këta janë njës përqarësa, njës shpipsa, njës shtinsa, njës manipulus, njësë ta thore kanë me do. Se me trafik, me manipulime, me dezinformata, në për nëshku që të mund. Me dezinformata, që e o të i bukë kumbit vetë, kumbit e ju kanë me përqarë në posë të pasuja. Se shkronë që të punë që të mojë me propaganda, në shkijit që më nëmetë me dhe përmota. Dhe të përmota e borë, e puni marveqën në sërpit, nuk punë gjendje me në tërgurë, ka statusit për qëka ka nënshkru, ose për qëka është tema, sepse kjo ja ka vonë fjollën dhe besën, fuqicit që nuk e trathën, nuk e frenë besë. Kjo është problemi, zënja, kjo më përqarja. Kjo do me thonë, kjo s'pas ka besim të shqiptarët e të sërë pas ka besim. Janë njërës të cilët asë një nuk punojnë. Nuk punojnë. Morën dhima sociale. Dhe të rasin ata hajna, ata zhvatsa, ata. Këtë nuk ukon që është tema të hajduktia e ty në shqiptarëve që janë hovë. Këtë që është e ka qenë, zonjë Ardit, për një qu që lirimtarët dhe amanetin e mi lëshë të ta me realizu dhe me qu një pëng. Se unë e di që të që të rrasin që të me tjumë tuaj, që janë pa punë. E si gjenë nevojt i më mirë me këta që të rrasin me ndimin tërë. Unë jam të e dëgju, Adem Klutëm. Unë jam të e dëgju me ndimin tërë. Nuk po të me hy, bardaj e me ndimin që e ki, pa u marë me telefonuasit e drejtë për drejtë. Zonjarë ditë, kjo është mendime dhe realitetit. U fandera që po ki durim om të gjurë. Mendimin për ta dëgjoj edhe nuk po të ndërmi. Me dëgjurë si të skine vojnë mbjerë. Po, të është thame, tema lidhe, tema lidhe. Jo, asë pak nuk lidhe, të heqë. Zonjarë ditë. Vesh nëse nuk din që ka po folë të dërgjohë. Nëse nuk din që ka po folë të dërgjohë, për shëndetëm e dhe në regull jemi. Zonjarë ditë, tema është ta vetë e zhvotin shtetin, vetë e vjedhin shtetin, edhe vinë këtë manipulojnë se ata kanë vjedhë dhe ata letë dënuar për hajni. Një person nuk dhe me thonë kush për thot, ose kush ka tha,
duhet me ditë kush po thot, kush po flet. E na na fitim sa persona që po bëjnë propaganda që po folin. Se në Gjermani këta quen social shmarroca, që e zhvotin shtetit. Gjermani që tjole përdorit. E këta vetë janë ata që e zhvotin shtetit. Socialin e Evropës. E dhe thashtë të rrasin e mund ligjërata për hajtinja, për ajo është e paprenushme. Ti duhet me koj pastër, me punë, me një kontratë pune. Kër të rrasin telefon, unë jam i pastër se duhet të rrasin me një kontratë që kam punët. Edhe me kritiku një zhvac, ose një që ka vjedhë ose që e shfrytëzo socialin, atër kam drejtë, unë punoj zonjardi, edhe ti punon, i ke lënë fëmijën vetën, e sot jetë bun. E ti do me thopi drejtë me kritiku një papëtor. Se mendon se kjo qeveri po e zhvatë shtetin? Po normal që për zhvatë zonjardi. Se mendon ti? Po më të në aspekte. Se mendon? Kjo qeveri e shfrytëzo socialin, kjo qeveri u që, kjo qeveri u që ka pasur zhvatje. Kjo pushtet, u që e kalli, spitalin mi hub. Mi hub gjurëm, ta janë pushtetarë, ta janë pushtetarë. Nga po e din ti, a mendimi, mendimi se rrugat që në zonjë ardit. Nga njëri tjetëri. Një ditë mas gjykimit, ta soj zonjë që kënë gjykim, një ditë mas gjykimit nuk ka të këtoni. Me mendu si shta shë të rabor, duke po ashtu një piesë të qilit, kur da jashtë nuk ka me pasdorë. Qdo dyshim po të qënë, ani ku pedin këta që ka vjedhë thoqi. Ku pëtin që këta e pas ka vro thoqi. Ajde pro le t'i bin të shmit, pro. Pi që jesmin t'a vëllin të shmit. Le t'i qoj, t'i përmirë të një hema herë t'i parafolësit. Shka dhe shma ku a veni. Edhe ty për tham, jo vetë matina, po dhe ty dhe gjithë se cilit, nëse keni të shmit, se cilit du t'mi thosh, ka pra pa dhe do kua. Njërë është mund të ju quaj se nuk e do një shtetin, që keni të shmit edhe nuk i dërzoni në prokurorin e shtetin. Kjo është, kjo këtë pajtona, zonjë Ardi. Unë këtë pësë shpajtona mërë. Nuk e di që është mundin ju, më thonë se unë e du shtetin, kur keni dëshmi për një kesh përdorim, edhe nuk e dërzoni në organet kompetente. Unë kam dëshmi vetëm për një person që ma kanë quk të abablokat, e më ka kërcnu, më ka orë të shpija. Ajo tjetër gjë, nuk do të flasim për këte, merë në vesh ju privatisht, se kjo nuk ka të bëja aspak në audiencen edhe programin tonë. Ato që ka keni ju në me vete, këtu mësi shpalosni. Jo, zonjardi, tu do t'mi po përpikë. Jeni njerë strejtë, nuk keni fmi, si kom susja, o mësusem, pak i kështu, pak i kështu. Për atë arsye kom stagnu, të eri me sot s'kam birë. I ke pas arsye tu atjera, të lutë më dem. Zonjardi, nuk kam respekt, doj respekt me juve. Faleminderit shumë, gjithashtu dhe ne për ju dhe për se cilin shikues të programit nga... Kam respekt, unë e këtu, propaganda, zhvatjet, ky zotriu, ja ka honë fjallin edhe besën Miloševiqit, Tina Vučićit, që s'ka me prejnë beshkjet. Ky ta është të përgatit edhe autobusat, edhe ti mush, për i ka vlavi ti Vučićit zgjedhët, edhe letë aqan atje në votime, edhe të poplë letë jetu, këta janë traftar, këta janë antikoptar, letë thunë, loj loj poqet zezë për kombit. Ani si pas te e, përsha, Mulladem, a ma mirë me i mbledh me autobusa e me i qunë Serbi, apo mja hapë kutit e votimit në Kosovë? Si pas me zonjë ardit, a i shqiptari, si që ka mërë për para, kolat Shqipe në Kosovë kanë qenë kutit e hapëra për votimet e politikanëve serbë në Serbi. Zonjë ardit, a i shqiptari i cili e dhez autobusin me lejet Albin Kurti të vetë, unë ato e qujtë rathar dhe antikomtar, a jo shpijun. Jo me lejet Albin Kurti për në organizimin e... A i t'i dhez këtë autobusat për Beogradin Lëvit. A më një shqiptar i cili del me targat, rëkësë, aj është militanti e Albinit dhe shpijunit dhe amanetën e Miloshet, o të ja bajt Albinit. Falimderit shumë. O të kemë qakën e familjes time. Adem, falimderit shumë për telefonatët. Me ndërë qakën zonjë ndëruar. Ajde tung tung. E, ka ndodhër edhe një aksident në rrugën me borë, e cila është... Ditën e sotme, rruga Gjilan Prishtin, thuhet se ka një aksident dhe ka 3 persona të lënduar. Kujdes, aman shofer. Për një sekond me undryshu jeta juaj dhe familjes tuaj dhe gjithë farefisit, për një pa kujdesi shumë vogël në milisekonda, është merë. Vdekjet cilat më dhimen mas shumë të janë vdekjet në aksidente që bëhen. Sepse gjdo herë ndodhen për një pak kujdesi të vogël.
Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, Anita. U këtë doda këtë dhe i herë për minenjë Gjëvonis, ju përshëndes, me shumë respekt, respekt një ndaj vetë vetës, ndaj bashkëtarëve dhe familjes juj, përshëndetje dhe gjithë të mirë. Të respektum e të ndërum gjdo njeri që me ndani mirë për Kosovën dhe për televizionin i Stoku Channel. Ashtu është. U kësi e njësët, a ka borë në Gjermani? Mirë, këtu pak borë kra, po nuk kemi kënaqë të më po dëshirë. Në gjithë se nuk e ka marrë akdimin, po dëshirë e mështë edhe borë apo atë. Qërë, pak borë me ra, fëshim për paran, i he krejt viruset që jënë këto gripa e floma cilat na i kapin kësë këtë të borë. Isha Allah nuk nërdo të gjithë. Edhe vesh një flusk borë me ra, i he këtë gjitha. Knajsi është, edhe borë apo atë knajsi në vetë, isha Allah vjerë ma shumë. Uk, cilë është mendimi juaj, a ka përqarje të shqiptarve në Luginë, si që po thështë Shqiprim Arifi dhe po e akuzon Albin Kurti? Po i përqarje ka adha ka me pas, kjo është një përqarje klinatit, unë ndëgjohë pa forësit e mi, ajë përson, si kështë e njëfë, komë dhe unë tonë të përshërës, si shë përra të buqit të bojanozit, dhe edhe korekt punës, penishën mirë, nuk kom të kamë pa shumë, ndoshta ma mirë me një jemen Gjokanovic se sa të ati personit, për gjithë kushë pa të ndimin e vetë, unë e konton së dhe sonë, si vetë të vëri, pa mu për asyjës që është për ardhën e poplit, për Kosovën, për Shqiptarizim, onë jëmë simpatizanit i nëri. Por, për ata që jënë kundështarë, për ata që jënë fit blesa, për ata që jënë zeparosh, a hojna, ku nuk dhe tjemë. Edhe i familjës simin koftë, lanëse, modën në kose, kësë përdor bëtë terrorizm, kriminalistik, hajnin, i apot hajnë bugit për jeshtëm. Por, jëmë për atë që punën, edhe ndihem krenar, që është advetar vetëm dhe vetëm për poplën e Kosovës e për sektarizmin. Por, më bërgos fakti ku i dëgjoj dhe se cilë e kuatë e shire vetë, thështë e shjallë përbëdojë, mëse vetë se të tërgo vetë, se vjehë shumë kështë arë për këta që në Hagë, një në aspektin tëmë, por në pasin bo vepër një pasin hajnë, se thëtë jo abëdhore, kush hanë hudër i vje hera. E mi dëgjus ma herë, tha, keri nuk rëzohet, tha, për pjepë të poshtë, por edhe kush hanë hudër i vje nera. Se pasha zëtën, beton realitetin, kur kënd, pa fajtorë se mojnë, asë policia Kosovës, asë Gjukata, asë Kopenhaga, asë tjetër, pa pas diqka, të mërë nështë të pyllë, ku dhe qëtë pasë, si në Gjëmëni, mund gujtojtë fërtë mirë Helmut Kohli, kushë në konë 16 vjetë ka qenë bundës kancelari Gjëmënis, edhe në fund e kanë borë në gjëqë, për padi që e kanë borë dëvërtetat. Edhe këtu është jo, sëtë dështë anë e se mërë edhe Albinit. Na e njohën, Kosoa nuk është të madhe, na e njohën njohën tjetë, e dim se ka borë njohën tjetën. Unë e mundha me forë shlirë, ku takërët e mi jënë gjallë gjithë. Po ati që ja ka prejkë loshkën në zemës, që thëtë jo a përdojre, a e dinë përtë mirë. E ata, që thëtë, që thashtë edhe ma herë, që jënë, që thënë, i keqi, që dojë i përkratë kësit. Ata që jënë pjesmast kësive, dhe dashamirët atë që te kanë shkatru Kosovën, ata që dojë i përkrojnë, ja poshin hojnë që asishtë një dhe vetë. Saj për këtë gërvalës, edhe dje, kur e ma se ke për këtë ministrin e punët jashme, unë e kom respekt, simpatizit të sajna, e nderoj shumë se ka qenë me të vërtet ka dhënë një kontribut madhë, si që thamë dhe parashtë e forësit, por në më vjenë shumë turp për ato që ja bërë një pyti. Unë e këtë thashe dhe dje, dhe për thomë e sot, një një që i thëtë gërvallës për 7.000 euro, që 7.000, spari, dhe të pytë këtë gërvallën, mos e bon ato që akim po unë ose partia jonë, se dështosh, mos e bon ato që ka atë marri që kemi bona. Atëri besoj edhe soj që e akuzina. Jo mërë kur kushtët për veci se ka bo kesh pak, tjo në ata njerë, shumë pak. Dhe gjo thët, një fjohë përdojë, se thët, jëm e kalumja, jo. Jo e kalumja, po pak të me përma se atë ka pa thonë një plakë, po hindi të në tjemë një minut, një plakë ishë një hotë bura shumë për a lufte, edhe një anë ishte për livru vetën shumë, një person i mistis, i vjetër edhaj, edhe ky i fratit tonë, i aforin një fjallë ka gjatëronë. Edhe ka dulli ashtë, i thanë aty në divahone disa, që ishën aty të bo kafe, tha,
Azita e rendova ta mikin, jo jo ta se rendova pa e shortova pak ta se nisi mur as hava. Nes edhe këta do të më shortu pa më thon se ti çka keni bëu të keqën, po çka të keqë ti u mos më lëni mu. Sa ju nuk do ta për telefonatën. Respekt çdo herë nga ju dhe nga gjithë telefonuesit që e dojnë edhe adhurojnë Adhem dhe tokën e Kosovës, një ditë të bardhë kalon mirë. Gjithashtu edhe për juve kalofshit mirë. Ishim me Ug Dodën, do të marrim linjen tjetër të radhës të cilën e kemi, përderisa ne po diskutojmë pra për temat të rëndësishme të cilat i kishim gjatë gjithë javës dhe po e bëjmë një përmbledhje. Do të dëshiroja shumë ta kishim edhe një Ramdi Shartari në linje, sepse parë nuk mujti me japë mendimin për shkak të linjes së dobë që ishte. Gjithsesi Ramdi, nëse jetu e pa programin Provo përsëri, dhe të gjithë ju të tjerët cilët jeni në Viber duke provuar, është adresa e fundit vetëm në Viber. Ndonë se jemi në orën 12:40 minuta, ne do të kemi edhe pak më gjatë programin, por linja duhet jenë pak më të shkurta, që të mund të marim sa më shumë mendime rrëth kësaj qështje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje dhe mirë së gjitha më të rëndëruar Ardita. Përshëndetje për ju, për Luardin e Zvicër dhe për gjithë shikuesit e ndëgjues të televizionit kombëtar Stoku Channel nga Skënder Murina. Skënder Murina, uroj të jeni mirë në Gjermani, me borë apo pa borë të ju? Me një shtres të holdë borë, jam duke lexuar të diçka, isha duke i përsjallë ko pas ko edhe programin tuaj, për temën që keni marrë, thashë dhe unë jo shumë gjatë, shkur të e për mendimin tim. A, në faleminderit shumë. Kush po e thëllën përqarjen, ose sa ju mendojnë se ka përqarje në mes të popullit të Kosovës? Apo ka ardhë koha që popullit të vedisohet edhe asë njerë ma mos të ketë idhnime politike mes njerëzve mes vetit? Sepse s'ja vlen, politikan mbeten politikan e populli shkret po hup. Thonë vërtetën, motrë ndëruar, se për këtë pyqës tuaj, për gjegjin matë mire, ka thonë atë Zef Plumbi, kure pyqë gazetarja, kush është amiku i shqiptarve? Shqiptari vetë. Pse thashtë shqiptari vetë? Sepse shqiptari ka i natë, ta ka i natë suksesin, dhe nuk ka dashuri me zvete. Kure këthejmë dashuri me zvete që jemi një kombi vogëllë, në një vend i vogël, e kur e hekemi natën prej vete për suksesin e vllaut ton, atëherë çdo gjë vjen vendin e vet. Mirë po, fatkeqësisht, po e them, shqiptari shitet për një karrike, shqiptari shitet për një post, shqiptari shitet për një krusht eks. E kjo fatkeqësisht ka qenë jo sot, por historikisht që nga koha pushtimeve. Sepse asë otomanët nuk do të qëndronin 500 vite në trojet tona, po të mos kishte shqiptarë të shqitur e të ligë. Asë serbët nuk do të qëndronin 1100 sa vite në teritorin e Kosovët për të nga marrë të okupuin, si kur të mos kishte shqiptarë të ligë, që kanë shqit vendin e vetë, komin e vetë, për një karrige të pushtetit, për një pozitë, ose për një grush parash. Uroj që të tjilë shqiptarët ketë ma pak, sepse fatkeqësisht gjitha figurat adetare, kontare, gishti shqiptarit i ka vra, e pari armiqve tanë ka hynë gjepët aty në shqiptarëve të ligët shqiptarë. Se cilin me rarë, prej Luiz Gurakuqin, Arni Rustemin, e keni Ismail Qemalin që është elmuar, dhe gjitha figurat Hasan Prishtinën, fatkeqësisht gjitha ato emblemat komit tonë jenë vra dhe jenë helmue prej torës shqiptarëve fatkeqësisht. Uroj që këtë trend të kaloj, sepse shumë mirë e thatë, ne jetojmë prej punës tonë dhe jo prej parave të politikajve. Politikajt dhe partit politike cila dhe qoftë, në qofë se ngrisin ma lartë flamurin e partisë, se sa flamurin e kombit, ata nuk ishën bëjnë kombit shqiptarë. Eroj që të kemi shumë ma pak politikaj që ngrisin lartë flamurit partijat, e lanë ma poshtë flamurin kombitarë dhe tjetë kundërtarë, që flamurin kombit ngritët pjedestal
dhe t'i shërbim kombit tonë të vogël, e vendit tonë të vogël, e vendit tonë të varfën, e të shkullohemi të marim tije, e me prosperitet të ecim për para për muradhit, me vendet e zhvillume, me kombit e zhvillume, sepse ne mrena shpive tona kemi jetën e Hollywoodit, ndërsa ja shpive tona mundohemi ta bëjmë jetën Afganistanit e dyja të bashkë nuk shkojnë. Vetëm një popull i qytetnum e një kom që lexon çdo ditë mundet me ecë përpara, i natin duhet me pas me hasmin, e hasmin e kemi ndër shtëpis, e kemi Serbinë dhe asnjë prej atyre që mendojnë ndryshe nga ne. Kështu mendoj unë më të rëndëru. Po. Isha tu e lexuar këtë një live që kjo boja e parë Skënder po thot kthen në qendër të vëmendjes postimin e famshëm të Hashim Thaçit për borën edhe skllotën që e ka pa thonë. E mban mend? Po motër ndërum. Bora sado që është e ftohtë është bardhëtinj. Mund vjen shumë keq. Në përgjithësi kombi shqiptar e në veçantia i Kosovës është atakuar nga krijimi i një gjykate speciale. Dhe një gjykatë që jo që dënon krimet e luftës, por mënyrë selektive ndjek dhe përndjek ata që në një mënyrë se tjetër janë munduar me mishë me shpirt me luftuar për mushliru për okupatorit sërbë. Fatkeqësia e madhe kombit tonë që kemi pas politikaj jo të ditur që lejuan që të bëhet një gjykat për të dënuar vetëm shqiptarët dhe vetëm çlirimtarët dhe jo ata të vërtetit, kriminalët e vërtetit. Sepse Kosova është e mbushur me varrën nga Serbia, nga shteti gjenocidal i Serbisë. Dhe në këtë tribunal që u krijua fatkeqësisht shqiptarët ngurruan të afusin nenin në këtë gjykat ku do të gjykoheshin të gjitha krimet e luftës. Dhe deklaratat e pamatura të disa politikave tanë, që thonin po shkojnë me pastru luftën çlirimtare të Kosovës. Unë nuk kam parë në herë në botë dikush që e lanë borën, sepse bora është e parve dhe ma parësi se bora nuk ka. Po. Lufta çlirimtare ka qenë e barë si bora dhe askush nuk duhet të deklaroj se po shkojnë me pastru luftën e ushtri çlirimtare të Kosovës, sepse bardhësia e asaj lufte nuk ka nevojë të lahet bashkë nga askush. Dhe është fatkeqësi tani më vendimi i fundit të gjykatës ku ja u ndalon. E ndëgjova dhe kryeministin Kurti ku tha që ja u ndalon komunikimin me familjarë dhe me vizitorë për të vizituar ata që jenë të pandehur. Dhe unë uroj dhe kam thënë disa herë, uroj dhe shpresoj që asnjë shqiptar të mos dënohet për krime lufte. Sepse barrën e kësaj peshe do ta bartim jo vetëm ne, pavarësisht bindjeve politike, por do të abatin dhe do të ulin kokën edhe fëmijët nipërit e mbeset tona, edhe në vendlinjet tona, edhe në mërgim, sepse të huaj do të na thonë që ju keni bërë krime lufte. Dhe kjo është dëmka më e rëndë për komin shqiptar që historikisht ka bërë luftra shqiptare dhe në etikën e luftës komit tonë ka qenë që asnjë luftetar lirie në periudhat, gjitha periudhat historike, nuk guxon me vrarë civil pa fajshëm, nuk guxon me vrarë pleç, nuk guxon me vrarë fëmijë, nuk guxon me marrë plasht lufte. Po. Dhe fatmirësisht që ushtria çlirimtare e Kosovës me përpikni është bazuar në këto parime kombëtare, jo të rregullave ndërkombëtare, sepse shqiptarët e kanë pas ligjin e tyre para ligjeve ndërkombëtare. Sepse ka qenë lingji kombit tonë, që këto regullat të mbarë në gjdo luftë. Mirë po e them fatkeci është për ne, që në vend se tishin aty në bank të akuzurë krimineli Vučić pe kriminel tjerë, që edhe sot, e kam thënë disa edhe sot, nuk janë gjeni pas 25 vite me tregu ku janë të mshehurat trupat e 1617 civilëve shqiptarë që Serbia i ka marrë me dhunë, ose i ka vranë shpite tyri, o ka marrë kufomat, ose i ka marrë si pengjë luftë dhe i ka vranë.
Mi për këto janë fatkeci kombëtare, si gjykata speciale është fatkeci për kombin tonë. Dhënia e tokës shqiptare të Kosovës Malexhi është fatkeci për kombin tonë, jo vetëm për Kosovën. Tentimi që Serbia të merë pjesën e Ujmanit dhe Trepqës janë fatkeci për komin që ose nuk i mbrojnë. Edhe në rastin e fundit po du me lidh me tubimin se e përket diasporës shqiptare. Po, që nuk mori pjesë kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe dise pati ka pak kritika nga oponentët që ishin të pranishëm aty. Kritikat më të rëndëruar janë gjithmonë të mirë së ardhme. Mirë po, nuk mund të marrim kritik nga kryeministri i Shqipërisë që u andalon mërgatës shqiptare nga Shqipëria të merë pjesë me votimit e tyre në ambasada, konsulata dhe me postë, sepse nuk ka një listë të tillë. Dhe fatmirësisht që zëpri presidenti Begaj u a bëri me dije, sa ne nuk guxojmë që mërgatën shqiptare të amohon të drejtën elementare për të votuar. Prandaj, do t'ishte mirë sa ardhë kritika kryeministrit Rama sikur të amundson të shqiptarve, mërgjimtarve shqiptar nga Shqipëria të votojnë në ambasadat dhe konsulatat e tyre, ose për mes postës. Mirë po, një tillë që amohon mërgatën shqiptare votimin dhe flet për mërgatën shqiptare dhe kërkon nga kryeministri Kurti, unë me shumë të drejtë jap kritikës. Mirë po, kur është presidentja e vendit edhe një shtëpi cila do të qoftë, kur e qënë një burë ose një grua të apërpacej shtëpinë e ti, shtetin e ti, nuk ka nevojt gjithë mashkujt e shtëpit me qenë aty. Sepse ne jemi në luftë në Serbinë, dikur duhet me qëndru 24 orë nga dishmëri për pas në vizet e Serbisë dhe makinacionet që bënë Serbia për sulmua veriju në Kosovës dhe Kosovën. Uroj që kjo që po e thu ti të jetë gjdoherë pranishme, sepse gjatë ditëve të fundit kem pas shumë udhtime kur kryeministri, presidentja kanë qenë jashtë shtetit bashkë. Në eventet të përbashkëta, mirë po në mbledhje ose eventet të ndryshme, por që jashtë vendit kanë qëndruar të dytë. Shqip ka agenda diplomatike që janë të para përcaktura me kohë dhe ndoshta duhet me qenë. Mirë po, në këto rrethana, por e them sinqerisht, çdo herë duhet jetë një kujdestar, një zavend si Zotit shtëpisë, sepse shqiptarët mos harrojnë, e kam thënë disa herë, jemi të mirë në që se mendojmë se armiku i Iskenderit është dikush që mendon ndryshin nga unë. Armiku i Sicilit për nesh është ai që 24 orë ka synime me pushtu Kosovën dhe sot e mban kushtetutën e ti, Kosovën si pjesë të ti. Dhe është shumë e pa drejtë, është shumë e turqme, edhe nga faktorën ndërkombëtarë, që nuk insistojnë që kjo preambull të ndryshojë Serbisë. E kam thënë edhe sa i përket asociacionit. Për mendimin tim, çfarë do lloj asociacioni që jepet minoritetit Arzacak serb, shumica të cilve kanë qenë pjesëmarrës në krime dhe gjenocid ndaj shqiptarëve, është humbje për ne si komb. Le ta kuptoj se cili antar partije, se cili politikan dhe se cili që mendon ndryshe. Mirë po, çfarë do forme që i jepet asociacionin për një minoritet të pa përfitshëm numerik, është shpërblim për Serbinë, është shpërblim për atë minoritet. Sepse vetë një dëshmitare serbe në gjykatën e Hagës e tha moshtë sulmua shtëpia dhe kur e pyeti avokati ju lutem tha, po a ka qenë dikush jam atë pota, të gjithë mashkujt e shtëpisë kanë qenë të armatosëm. Do me thonë, çdo serb, edhe në qëse ka pas veshje civile, ka qenë i armatosur për të luftuar dhe për të vrarë fqinë të tyre shqiptar në Kosovë. Unë e kam thënë edhe për kthimin, po vetëm edhe një referent shkurt, kam thënë qeveria Kosovës banë shumë mirë që po e rindërton shtëpit në veriju në Kosovës. Dhe uroj që ata dhe gjithë shqiptarët të kthehen në shtëpit e tyre, në trojit e tyre. Mirë po i kësha bo apel qeverisë Kosovës dhe se cilin familjarë të asaj shtëpije të pajis me armatim me leje, në mënyrë dhe të bëjnë mënyrë decidive,
arma e marrën me leje, lejohet përdoret ndaj çdo terroristi serb që synon ta sulmojnë shtëpinë tënde, ta sulmojnë familjen tënde, sepse kështu e mbrojmë edhe veriun e Kosovës edhe mbrojmë familjen tonë. Ma larg se prej pragut shtëpisë edhe ma nërë se me mbrojt familjen tane, asë nuk ka egzistu në etikën ligjore të asë një shteti atë asë një vendi, dhe kjo më ndoj që duhet më fut edhe si licë, që se cilin e veriju në Kosovës të armatosë me leje, me një vrejtjet madhe, arma duhet përdoret në qofë se terroristet sërb, bandat kriminale, synojnë të asëllmojnë familjet e juja dhe pragun e shtëpisë, sepse larg pragut shtëpisë tësh dhe nuk ka gjë më të shajtë se me mbrojt familjen tënde. Unë me kaq dua ta përfundoj. Faleminderit shumë. Edhe ju uroj gjithve, ju uroj santa e luartit edhe gjithë pranishmëve nga gjitha trojet shqiptare, urime festën e 28 nëntorit. Ju uroj që një flamur të na bashkoj gjithmonë, ta kritikojmë njëri tjetrin, mirëpo të mos mundohemi ta zbresim poshtë. Sepse në qofë se zbresim shqiptarin, atëherë serbin e keni miku. Ju përshëndet gjithë. Faleminderit shumë, me këtë thënie të bukur, i themi Skënder Morinës nga Müncheni, Gjermanisë, mik i televizionit i Stoku Channel dhe çdoherë ai që me bisedën e ti nuk prek të tjerët, nuk jep fjalë ofenduese, pra është shumë mirë. Është shumë gjë e mirë kjo dhe është shumë natyre mirë. Do të marim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, Ardita. Am di ju prapë në telefonu, do prej nuk e di, am do prej tjo. Ma heret nuk bani lidhja mirë. Ej, gjithë ju që jeni në Facebook, pëlqeni me like programin i cili po shkon drejt për drejt. Hamdi, do të shkojmë me disa minuta. Të jenë sa më të shkurt, sepse e din se jemi në fund të programit, për mendimin po, që kishe... Unë e theka për Shqiprimin e theka... Si të kujtimin mirë për në verzionin tënë. Po, unë e theka për Shqiprimin, e di që i prishet veni, e di që qeveria kurti është, ja u prish, banë për qamjen me styrën e sërbisu, e di që ja u prish, po ashtu opozitës tonë, po ashtu disa falcëve tonë këto, që flasin veç thojnë, qathojnë, hajtë thëmë të shka të mbrojnë buqishin e Sërbin, e mbrojnë shkomin e trasit e tyne që i kanë bo, për shemull se thuhet të, thuhet shumë herë e përmenet e keqja, gjëja e keqja e qeverisë kurti, që a vetë në konë atëherë atë, për gazin lëtësjelës e për parlamentin. U enderume, që a i gaz lëtësjelës u bo për me mbrojnë teritorinë e Kosovës e me dhonë. Ata e dënëshën gazin lëtësjelë për me dhonë teritorin e Sërbisë. Unë nuk e di, thuat granata me gjuku vendin me granata. Shko, unë nuk e di, është atë se kumë po matë. Unë e kumë po shumë mirë një tullu, hjek prej ku vendi, pja tullu, një mjeshtër me shekeqe, me dalë, nuk më një heka shkallaj, edhe në pak zihë, atë e kanë vëzë një troj letër. A e di mërë këta, sa të me thonë mira granata një muri. Po, ne e di më që apo granata, mëse dishin të këshyrin që vëbojnë atje në të Izrael, në Ukrajin, e shojnë që au granata. Folet shumë e ndërume për mu koordinue. Nuk mund është mu koordinue me njerës që punojnë në unën e kundrët shqiptarve. Nuk mund është kjo, nuk ka shonë që është koordinue, që është bashkëpunën me ta. Thojnë sistem një partia, ku folet dhe kjo shumë. Por nuk kemë fajna që populli për dënë me votu që të njëri. Po sa ma shumë partia, asma të lovi bëhet në shtetë. Na i patëm partit bashke, 2, 3, 5 për i herë, 7 në bashkë me Sërbi për i herë, e pa në ku erdhëm. Unë nuk e di shka po folën, vesh të thamë diçka, thotë dikush, hajtë vesh po thamë diçka. U falë diku për ndikun për një shkollë, pas ka hapë dikun e kisa. Nuk e kuptova mirë shka ke, po e ndohet e është. Kjo, ajo shkolla e LDK-s është, e ka hap LDK-ja shkollën. Po, ata e nëse pej kumërovë, qëtë? Qëtë një foto që e kështë publiku, ndonë se ata pëthojnë se kanë qenë 20. Po, ata e njërë shkollëve të napsit, ata me në shkru dingës, qëka prej se kanë marë shkollën kumërovës, e ati o shkolla halo, me se në disha gjo, me nështë ta kanë hjekës dhe ka kalu tjetër kohë ka qena jo, po ata e në mitë në qatë shkolla halo. Nuk e di e ndërru me qka folet të qka bo që e në që peshë kundra gërvalës për shemull, unë nuk, po që sot e poshë një posime, ku më po edhe ma heret për një tërnava mbi emnin,
sa i ka animua Donika, e sa i ka animua Tina me dokumente që ka përkynë atë kohë. Nuk mundet me Donik Gërvala, që kanë vrap baba, migja, e shoku me jo usht i luft, luftar lirije do të thotë në të aspektin, që ju kanë vrap prej udhë dhe sërbe, e me punua për ta, kjo. Po këta punojnë që ashtu. Këta kanë punuar që ashtu prej si ka falë Zoti, e pasë me falë Zoti, këta e në gjakun e kanë që asë cilë, punojnë non të sërbis, non në kundër. Nuk e di që ka më folë këtu. U folë për Albinin që s'pë ndërprejnë, që s'pë ndërhyjnë në gjykatën speciale atje në Hagë, për me shku me i pa këta. Po këta i kanë pasë më revizitorët atë, e din që kanë folë i ledzova, që kanë folë se kanë thonë, shka thuj hëndiju të erdite se atina kujto që apo letë më s'falë kështu. Vënderun, ata bodallë nuk jenë, nuk mundet gjykat, jenë mësu këta me dominunë për gjykata, ka donë, në bo vetë gjyqtarë prej zyres presidentës e të kryministrit. Thirja jote për bashkim të shqiptarve do t'ishte kështu? Por në ardhita? Si do t'ishte thirja jote për bashkim të shqiptarve për kunder bindjeve politike dhe partive politike? E, thire e me do të ishte përbashkimin e shqiptarëve, vetëm ajo me grushtin lartë që jem rritë me ta, ajo i bashkan shqiptarët, dhuna, presioni se sa më tjirë ka vetë pranullë më shqiptarët. Jo, jo, andi po flasim për këndit, që është mu bashku shqiptarët? Masë nuk dojnë, masë shqiptarët dojnë mu bashkuen lirien e me të qetë, me bashkunu e me jetu, me formu shtetë, e bashkim komtar, atër e vetë nga neve nga bashkan është dhuna. Tjetër në dina, dje shumë kesh, dje kesh që shprejna kështu, po sytje me po, po i shofim, për gjithë dit, bomba, vrasje, këto të meri botës. Falinderit shumë, Amdi Gjantari. Përëm në zëtë ma shumë, ju përshëndes dhe një ditë mirë. Edhe unë ju përshëndes ju, edhe gjithë shikuesit të cilet janë bashkë me neve, duke na përqilë për mes ekraneve televizive, për mes Facebookut, platformave të ndryshme, kablore të interneti që vepojnë gjdo kun në përbot, dhe du me i përshëndet, hajde dhe linje në fundit, masi regjia, po thotë se kemë edhe një linje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonja Abita Gjelaldani, nga Struga në Gjermani. Përshëndetje edhe për juve, Gjelal, uroj që jeni mirë, po galoni mirë. Po, kërë ndigjoj e misionin tonë, tuaj, ndijem vetë mirë. Sidomos, bas një parakitje të kujtim lushat dhe Skënder Mërinës, nuk më ndijesh keqë. Cila do t'ishte thirja jote për bashkimin e shqiptarëve me zvete? Pas i jem në minutat e fundit të programit. Unë kisha dëshiru një lidhje dytë të Prizrenit. O tretë, asë një lidhje dytës e tretë Prizrenit. Po kush me morë pjesë në tomër e Gjelal? Urdo? Kush me morë pjesë në atë lidhje të Prizrenit dytës? Do të me marë pjesë ata persona që kanë dëshmu vehtën, po edhe që se kanë dëshmu, të gjithë, si në atë kohë, edhe pse është dashtë për shemull në Turqishtën e vjetër bisedojnë dërve dveti, këta delegatët e lidhës prezent nga gjithë tokat shqiptare, tash nuk ka nevoj për diska tilë se mirëm i veshtë shumë bukën me një shqipet mirë, por me një qëllim caktumun, pra asmërit të ligjen, ose asmëri është fjallë keqe, për kundërshtimet politike nërmjet veti të ligjen për kohë tjera, kur Kosova do tjetë shtetë ashtu si që është gjithë Evropa, edhe nuk do të kemi, nuk do të kemi pengesa nga armiqët tonë shekullorë. Pa. Që nuk do tjenë gjenjët nga kryojnë pengesa neve. Pa. Vetëm diçka besa. Shumë gjelalë, sepse kemi shumë kapot. Vetëm një gjithë vogël. Pa. Se kreu i shtetit përbëhet nga tre persona. Presidenti, i pari është presidenti, i dyti është kryetari parlamentit dhe i treti është kryeministri. Nëse të tre shkojnë jashtë, atërës nuk është puna mirë, por nëse njeri nga të tre është në vend, atërës është shteti në kontrol.
E vërtet. Gjelal, faleminderit shumë për telefonatën. Ju përshëndes edhe një kompliment për emisionin tuaj. Shumë faleminderit nga ju. Ishim me Gjelalin, telefonuesin e fundit sa i përket ditës së sotme, duke ju falendëruar të gjithë juve që ishit të pranishëm, duke ju falendëruar gjithë juve që keni provu me marrë linjen telefonike mirë, po s'keni mujt, por që ne do t'jemi sigurisht nesër në programin tjetër të drejt për drejt, që do t'japim mundësin të gjithë juve që ka nuk keni folësët, ta japni edhe mendimin tuaj ditën e nesërme. Du me i falendëru gjithë shikuesit anë mbanë botës që ishin bashk edhe që qëndruan për këto 2 orë gjysme me më shumë minuta sa jemi drejt për drejt. Du me i falendëru të gjithë ju për krahës të televizionit Istogu Channel që jeni vazhdimisht mirë po që duhet, urgjentisht duhet të shtoheni dhe të bëni sa më shumë, sepse një përkraje, një ndimes e juaja, sa do modeste që është në muaj për televizionin Istogu Channel, për ne do të thotë shumë e shumë e shumë e shumë. Kështu që ndani ka pak buxhet, për krahën e televizionin Istogu Channel, që çdo herë të jemi në këtë vit të drejt bashk me qytetarë dhe mendimet e lira të qytetarëve. Ju baj thirrje gjithë juve shikues sa jeni, gjithë juve mërgjimtarë, sepse pak për juve, për neve është shumë. Kur bëhen pak e pak e pak, për neve bëhet tamam që të mund të azgjerojmë edhe programacionin ton edhe të mund të jemi sa më shumë me emisionet të drejt për drejta për të gjithë juve. Sigurisht që skem të rej programore do të ketë çdo gjë që është në interes për qytetarët e Republikës së Kosovës dhe televizioni Istogu Channel çdo herë do të jetë në shërbim të popullit, të kombit dhe adheut ton shqiptar. Du me falenderu edhe gjithë sponsorët e programit, duke filluar nga Nora Market, Byroja Kosovare Sigurimeve, Sara Bau, du me përshëndet Top Clean, du me përshëndet kemi Kadrianet, Linkontro, restorantin në Gjermani, përshëndetje për Kantina Castel, Deutsch Kur, Sweet Lunge Bar, përshëndetje gjithashtu për të gjithë të tjiret sponsor, që çdo herë kemi bashkëpunim mes vete, që audienca jonë të jetë klientel e tyre dhe audienca jonë të jetë klientel edhe të gjitha juve tjera biznesi që keni e curit të mirë, mos hezitoni të edhe të bëhemi bashkë në platformën e marketingut këtu në televizionin Istogu Channel. Du me i falenderu edhe të gjithë ata përkrahës që vazhdimisht janë bashkë me Luardin në rrugtimet e ti në për Europë, çdo herë që të jemi bashkë rreth idealit dhe rreth asaj tematikës të përbashkët që e kemi, që zëri qytetarëve të dëgjohet çdo herë dhe çdo herë do të dëgjohet derisa të jetë gjallë, të ambani gjallë këtë televizion. E për fund, unë du me ju uru të keni një fundjavë të këndshme, bashkë me familje të juja, mos harroni gjithë ju shqiptarë që jetoni në Zvicër, Gjermani, Francë, dhe gjitha shtetet aty për rreth, që sonë të organizohet një mbrëmje madhështore për nderë të festës e 28 nëntorit, në ora 19:00 me yjet e estradës, Yll Kakuqi, Asim Goshi dhe Luard Memetaj do tjetë moderator. Nga shoqata Vitia dhe sponsorët të tjerë është organizuar ky eveniment që sigurisht do të mbledh shumë e shumë e shumë shqiptar të cilët do t'japin edhe të gjithat vlerësimin edhe të gjithat dashurin që e kam për festën e 28 nëntorit dhe për të gjitha idet që i bashkojnë bashkë shqiptarë. Do të mundohem çdo herë të kemi mesazhe për bashkimin e shqiptarëve dhe asnjëherë mesazhe përqarse të cilat do të na ndajnë si shqiptarë që jemi brez pas brezi në tokat tona. Hajde mirëmbeçi e miru takofshim në programin tjetër të radhës. Thank you.